Përshëndetje, mirë se erdhët në Quo Vadis. Prej ditës tashmë, Spaku është ndruar në telenovelën më të ndjekur amerikane për shqiptarët. Zhvillime mjaft interesante me protagonist kokat e shtetit ton, arrestime, ndjeke, konfiskim pasurir, seanca maraton gjysore, por dhe me më shumë sensacion për atë që presim të ndjekim në seri të radhës. U bë kohë që publiku shqiptare priste një njerësi të tillë, e në këto kushte, është krejt normale edhe përfolja, përfshirja dhe hapësira që këto ngjarje marrin nga jeta e gjithë secilit prej nesh. Do të ishte normale që drejtësia mirë apo keqë të bënde punën e saj. E në rast kur ajo ndërmer hapa jo ligjor, sërish rruga e zgjidhjes të ishte po ligjore. Por fatkesish, ky nuk është realiteti shqiptar. Sala e parlamentit është kthyer në një hapsir turpi, ku ka dhunë fizike e psikologjike, blokime dhe zhurmë absurde, shkelje lirisë së fjalës, vendime as pak demokratike në shkeljet kushtetutës, fjalime si në komunizëm, në emër të partisë apo roft kryeministri për të mirat që rejsolli këtij populli, sikur se ka deputet, që s'do mbahen mend kur për ndonjë nismë ligjore, por vetëm si zhurmues dhe mjeshtra të sabotimit të punës së këtij parlamenti. Unë nuk e di se sa ne si popull e meritojmë të 140 deputetësh në parlament. Ama mund të me bindje që ky vend ka një elitë jo të vogël që ndjen të turpëruar nga shumica e këtyre ligjvënësve, djathtas dhe maltas. Ne paguajmë jo pak për të parë një shfaqje kaq mediokre dhe skandaloze, burrash dhe grash me imunitet. Kjo nuk është as seria e parë dhe as e fundit e kësaj telenovele, ama fundi dihet që tani, pavarësisht dinamikës që do të marrin ngjarjet apo kohës që ajo zgjatë. Kjo opozit nuk përfaqëson më hallet, problemet, madje nuk ofron më as zgjidhjet. E kështu si është, e pa reformuar nuk mund të vijë më kurrë në pushtet. Nga ana tjetër, majoranca nuk po noton ujra të qetë, e pavarësisht se duket komode nga llogarit naive apo fjalimet alla partie punës, ditët kur dallgët e mëdha të abuzimit dhe fet kënaqësisë do t'i zënë poshtë, nuk duken të largëta. Nën këtë majorancë, Shqipëria renditet e 91-ta nga 142 vende, ose e thonë ndryshe, 33 pozicione më keq Kosovës për llogaridhënien e qeverisë, për korrupsionin, për respektimin e të drejtave të njeriut, për të drejtat civile apo ato penale. Këto janë çështje që sfumohen, banda dhe lidhjet e saj me politikën sfumohen, emigracioni sfumohet, hallet e qytetarëve sfumohen, shëndetësia, arsimi, edukimi, rendi, gjithçka po sfumohet, sepse ushqimi joni për ditëshëm, sot e për disa kohë, do të jetë peshku i radhës në rrjetën e Spakut. Për këto e të tjera, ndiqni sot në Quo Vadis. Përjashtimi 23 deputetëve të opozitës u njoftua se ishte anulluar gjatë paraditës së të hënës. Për këtë arsye, pothuajse të gjithë të zgjedhurit e saj ishin pranishëm në seancë, që zgjati më pak si një orë. Po shumë mirë jam. Juve si jeni? Ju dhëm krau. Mire ke kraun. Por që ndërprej disa herë pas bllokimit të foltores, mbylljes e mikrofonave dhe përplasjeve fizike. Siç ishte grushti i dhënë nga Gledion Nallvati i Demokratëve ndaj Socialistit Bullnet Sina, pak pasi ky i fundit mori fjalën. Deputetët që arritën të flasin nuk ishin të shumtë megjithatë, pasi opozitarët u mbyllën mikrofonat. T'lutem. Keni ardhur me paramendimin për të prishur seancën. Jo, nuk je regjistruar siç e thot rregulloria. Debati me Sinës dhe Nallvatit vazhdoi dhe jashtë sallës së kuvendit, bashkë me mesazhet të opozitës dhe akuzat e saj. Është betejë pa kthim. Do përdoren të gjitha format e qendresës parlamentare. Ne jemi të vendosur të mbrojmë pluralizmin demokratik në parlament. Pa nisur ende seanca plenare, deputetët e opozitës ishin të rrethuar nga garda e Republikës. Ishte mbyllur çdo derë komunikimi. Mbetën për të parë masat e kuvendit ndaj deputetëve të PD-s për aq kohë sa këta të fundit kanë paralajmëruar se skena si kjo e së hënës do të vazhdojnë nëse majoranca nuk reflekton. Jemi rikthyer në studion e Quo Vadis, do të flasim për aktualitetin politik. Në fakt ka qenë një mbrëmje, një pasdite tensionuar në sallën e parlamentit, ashtu sikurse në fakt edhe pritej për diskutuar për këtë çështje. Sot me mua në studio është bashkuar Dashnor Sula, deputeti i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma zoti Sula, faleminderit që jeni në Quo Vadis. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën.
Zoti mentor Kikia, gazetar, mirëmbrëma zoti Kikia, faleminderit që jeni në Quo Vadis. Avokat Romeo Kara, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studion e Quo Vadis. Dhe gazetar Flokërt Muça, mirëmbrëma, faleminderit që jeni edhe ju në studion e Quo Vadis. Do të kemi pas pak edhe një lidhje me Skype me avokatin Idajet Beqiri. Mirëmbrëma zoti Beqiri, faleminderit që jeni në Quo Vadis. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi gjithmonë. Zoti Sula. Ishte e pritshme sjellja agravimi situatës ditën e sotme në sallën e parlamentit dhe sa hije ka në fakt që në Shqipërinë e 2023-shit shohim sjellje të tilla. Tani nuk do të desha absolutisht të bëj humor, por një gjë që kemi parasysh, pyetja që ti bën, pyetja e drejtë 2023-shin. Po pyetja që do ishte më e drejtë, më falë, nuk përkryej ty, po do ja bëj unë vetë si ose do ja bëj gjithë panelit ose kujdo shqiptarëve. Po e drejtë është që në 2023-shin të mohon lirit, të drejtat, pasurohesh, të vidhesh, të intimidohesh, dhunohesh, mos përdor fjalën e fundit, më falni për termin, përdhunohesh. Kjo është Shqipëria. Kjo është realiteti shqiptar. Tani, e ke që ti mushesh me këtë vend? Se ne kemi hyrë gjithë në një rreth vicioz. Edhe të gjithë kemi, edhe ne, edhe paneli këtu që mund të jemi njerëzit më pak faje, po themi më pak gjunafe, dhe prapë na vjen erë nga gjithë situata e përgjithshme që është krijuar. Problemi është që këtu unë e kam thënë herë tjetër dhe mentori bita që e kam krahë dhe që kemi bërë biseda këtu afërt dhe kemi folur, kemi biseduar. Për 30 vite këtu politika nuk ka ardhur drejt përmirësimit. Ka ardhur drejt degradimit. Pse? Pse? Sepse kush e merr partinë, kush e merr qeverin, do të ta ketë pron private, parcelë vetë, edhe përfundimisht as ikën nga pushteti, as dorëzon një partinë, me thash një orë ditë, po më vetëm në rahmet pastaj burri mirë, pa diskutim, i ndjeri Sabri Gota e la partinë, e la Fatmir Mediut, e la kështu. Ato vitet e para, edhe tani Fatmir Mediut vazhdon 20 sa vjet tjera. Kjo është situata reale në Shqipëri, edhe kjo është për të ardhur keq. Tani, ku është problemi? Problemi është që ka ca burra që ndrejnë zërin tu, si mentori, si Romeo, si zotëria, si tjerë, që flasim. Po dhe ne një bërë si pjesë budaleve, që flasim këshu dhe që themi të gjëra. Pjesa tjetër, totalisht është në shtruar. Një shoqëri e frustruar totalisht, një shoqëri e intimiduar, një shoqëri që shef deri ke gardhi vetë, edhe një moment caktuar, sot, masi mbaru me të seancën, ishe me disa kolegë, edhe po të bësh një bisedë këshu, edhe tha i njëri nga to. I thash, i thash një gjë, dashum, precedenti që hapi, dashum, doktorin, dashum, është precedenti, dashum, që për mua, dashum, vjen për mbar në kuptimin për sa si do vi situata, thënë gjërat. Përgjigjen njëri dhe tha, pse tha, depresion 20 vjet, po më ra më 57, është 58, jo se 90, dashum. Edhe doktori ka mushtë dhëtë, ishte, ne, kështu që po, mas koka se ka lej. Pra, ky dhen, po nuk fillum ta gjykojmë gjën, ta gjykojmë gjën nga parimi, nga gjithë, dhe më shofin dhe ke gardhe, ke porta jonë, ky dhe nuk ka për të bërë. Se më thotë dhe mundi, ore, ti pse flet? Se ti, ore, i kam thonë, po mirë pra qa, të vit lepijem, të servilosëm për i mandat deputeti, për i rogë, për gjithë gjithë, po zotin e ka thonë, dur, men, kokë, gjithë, profesione, gjithë gjithë, ke përvut gjitha, punojmë, luftojmë, bijem, drëzojmë, ngrimi, nuk mund të vazhdohet më këshu, që do të thotë, mjaft është mjaft, nuk shkohet më më tutje. Edhe sot, tani, pse po ndodh kjo? Po ndodh kjo se ka, to e thonë tani, po, ti e opozitë, thoti, do flasë kur themun, ja po marrasit timon, ka vajtun me një gjysën buke, në mirë me simbolike, për që kërë tje, dolen ato, pa, 10 gardis, atë i herë, haman, të lusha, të lutë, haman, se të rejtë a puna, buke ka lamajve, që, po që kjerë, po buke më rështë, du të hajtë është buken, du vetëm rëna, për të simë mënyrë simbolike, për të reguar që pensioni që i tojnë arritë pensionisë, 5.000 lekë djetra, nuk i bi asë 500 lekë një gjysmë buke, sepse buka 1200 lekë që do thotë thesh një rrisë tjetër që të bëhet 500 lekë, 600 lekë më buka. A kupton kuar, nuk të lëmë asnjë gjë më. Do thotë, do flasësh kur dumne, do marrësh fjalën kur dumne, do flisni si dumne, nuk të japim 31 projekti që kemi bërë iniciativë ligjore ne, jo, kërkojmë komisionin timor, jo, kërkojmë fjalën, shumë gjëra të tjera për reformën zgjedhore, jo, për ka i grita dumë, thonë, jo, nuk të zëvendësojmë ne, kur ç'i themi ne? Pra këtu është gjithë problemi. Nuk themi që ne, se ne kemi problemet tona. Qarqaf, jemi zon, jemi dërmu. Po më mirë i thashë ditë atyre, më mirë sherrë shamat si puna jon, më falen për gjun, se sa dele si puna juaj. Kam qenë edhe unë majorancë. 2005-2013. I kanë dalkundë Sali Berishës. I kanë dalkundë majorancës në 2007 për punë e presidentit, me 21 prill 2008-ës, edhe me 21 janarin e ca gjare tjera.
do thush më të kishë bërë më shumë, po më të kishë bërë më shumë. Pra ma, ka qeca burra që flicin. Sot nga majoranca nuk shikon asnjë? Nuk shikon. A ne erion braçe që filloi çikso, ne fatmir xhava, tak tak të ganul sirret. Kaq, kaq më kaq. Po nuk mund të bëj burri e gruaj aty që ka deputet. Më falni, PS-s sot edhe ndoshta edhe 10 PD-s, 4 vjet vjen robi aty, vetëm ngre kartonin i ikën. Po çaj jemi, çaj. Pse ke ardhur aty? Pra, duhet të kontribuojmë gjithë, në çkuptim, që të thushit e Rama, sa që i kryeministë, po, më zotëri, ke një, dy, tre dete, po, ke dhe i gabim, të, se vetëm mire e paska i, të thush sa liberisë, si që djesë, si që thoni mre, që ke gabim. Ja, themi në mbledhje të mbyllura, në duhet të mbyllura, problemet e partisë i bajnë brënda partisë. Ja kam thonë në Spartan Gjeles, kërë qenë kryetarë në Komisionin Ligjeve, ja kam thonë Fatos Bejes, ja kam thonë Ilirë Smalit, nuk e mame kushka qenë tjetër, kur diskutoshme, që ka opozita? Fjallën kamë. Mund të flasim, mund të gjetësh, sepse ti mund të marrësh me ledhin si të dush, e mbyll, ikën, largohesh gjithë. Pra, to kërkojnë që gjithçka ta ulin ose ta shkatërrojnë opozitën. Ne mirë keq jemi. Nuk flasim për ne, por problemi për shoqërisë, sepse një shoqëri pa opozitë, është problem jashtëzakonisht i madh. Jashtëzakonisht i madh. Atëherë, si rregullohet kjo punë? Mirë ka problemet e veta, por mos i bjerë ti më drumë shumë me shkatërru fare. Jo në vend që të lësh ta zëra, nuk po them se me që e ke problemi Sali Berishën në Ngrada, me që e ke problemi Luzim Bashën, me që e ke problemi tjetër. Po lele ne. Në lele ato burra, ato gratë, cilët nuk janë as të përgojuar, as njëri të korruptuar, as njerëz që kanë të kaluar terrët, të gjitha gjërat. Prapë kur vjen puna, këto nuk lënë zën në parlament. Ky është problemi që unë shikoj. Edhe sot kur dola aty, unë nuk duam të bësh errë. Edhe ty fol bilës në moment kapa Gazbardin, kapa të Bledionit, tash mos të shërë. Edhe ty thon, po ulim tensionin kryetarit, tash ulim tensionin. Pse? Po çfun ka garda kur vajtin e ty mrenda që rrethu gjithë. Parlamenti nga hyrja kur hyr atje nuk duhet të përdor temën që përdorshin kot Romeo mentori që thosh kalec, po si 20 të ca roja atje ke hyrja, 30 këtej, çe vet shumë ata, ku çe donon ty mrenda. Vajtin ty përpara tash ishin 20 sa gardis. Po pse? Pa fillu seansa. Sepse si që të zotit Quçi ishte paralajmëruar i gjithë situata. Po e kanë kritikuar si edhe në opozitës, edhe vetë opozitarët. Kreshnik Çoglaku ka thënë që po vrisni opozitarizmin në këtë formë. Nuk merrem dot, okay. S'do me përdorasi lojtë jemi tash me njerëz të cilët kanë historira e gjëra të tjera. Nuk duhet të ndjo. Problemi është që thashë një tjetër. Shiqyr nuk do po merr me problemet e opozitës, nuk duhet fare as ta anashkaloj dhe as ta atakoj problemin e Berishës që ka ato problemet e veta, dhe të ndajmë gjërat, por pjesa tjetër, shiqyr që gjithë opozita po bëhet bazë, ka 2 vjet që s'është bë opozitë në parlament. Edhe shiqyr po them. Po bëhet tani? Po flet një njerëz i cili nuk është prodhunën, një njerëz që nuk ka konflikt as me njërin në parlament, por që kanë bërë opozitë, kanë folur, kanë debatuar, kanë dhënë mesazhe dhe që vazhdoi të japë mesazhe dhe do jetë gjë më e mirë që në ditët në vazhdim për sa kohë këto për sa kohë që këto do na ndalojnë edhe drejtën e fjalës dhe të drejtat tona siç e kërkon rregullori, siç na jep rregulloria. Dhe kushtetuta nuk kemi pse të heshtim. Do thuash ti, po mi ma jenë si puna ti të fëmijës, atati. Ta nga kanë marrë në këshu, në të rejtën durë, në kanë vëndë sept e tjepë, për në gjujnë për gjithë qka. Më gjithë me kanë marrë, i thash njërët i dita. Po mi ma, ju dhe natën nuk pëshoni për të përfituar, e asi që ishe rasi fundi që në përjashtuar, se tha kryetarja sot, jo, po s'ke marrë fjallë, nuk e shkujtë e mërti. Po që e me qëkujtë, ne kemë përjashtuar? 5 minutë për parë, thuk këthejo në parlament, jo, po se s'ke shkujtë fjallë në ti. Mirë, se dhe kjo ka për pyti, pëse ju këthejo në parlament, për vërsi se ishe të përjashtuar. Mendor, që të hapim pak bisetën. Mendor, po. 30 sekunde, mendori. Po pra po, sepse si punë e Lulbaqe, 77 bëjnë 22, edhe këto i kemë bënë... Si kishë logaritë mirë kur? Po pra, sepse, thonë, vendimi merët me ndatë 90, thotë hynë fuqi me ndatë 20, po dhe përfundoj, thotë në 30. Gjushim në mëratë me gishtë, sa i dite? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Thu 10 ditë, në ora 24, duke gëdhije hana, ka përfundu a fati, ka që maroj. Hajtë po e themi të... Sepse, kodi procedurës penale, kodi procedurës civile, kodi administrativ, kodi punës, gjitha e fillojnë afatet në moment që shpallë vendimi, apo avokat. Në moment që shpallë vendimi, hynë fuqi. Ato thonë, jo, për da e shtypi. Po mirë, për da e thujtje, hynë fuqi masë jave, mledhe tre javë, një mujë masë vi parlamentor. Pra nuk arrit të kuptojnë, masë që zoti i a mërë menjën dhe në moment e saktuara. Mentor, si dhe sot me në parlament, e di që nuk e surprizuar nga skenat të tila në parlamentin e Shqipërisë? Padyshim që nuk është hera e parë, dhe nëse do përpikjesh që të mos demoralizohesh, mund të gjesh shembuj analog ku demokracia një edhe të tila përballje agresive, pse jo dhe të dhunshme, përvoja ka treguar të tila marrëdhënie edhe në parlamentet e vendeve të tjera, me gjitha të
Jam i prirur ta shikoj me sy absolutisht kritik për të kërkuar që parlamentit jetë më efektiv. Dhe një sjellje e tillë, një seancë ku nuk u fol për asgjë, ku nuk u duke diskutuar për asgjë, ku s'u shtrua asnjë projekt ligji e tjerë, patyshim që nuk është i dobishëm. Tani nëse do përpiqemi të hymë dhe të analizojmë për të gjetur shkaqet e kësaj sjellje, fajtorët apo autorët, padyshim se cila pal ka arsyet e veta. Unë jam i prirur ta gjej justifikuar kërkesën e opozitës dhe këtë nuk për komisione. Për komisionet hetimore. Tet komisione dhe, na janë mohuar ka zoti Bartës. Tu nuk besoj që ka nevojë për demokraci, pra për shumicë votash për t'ia pranuar, por për të mos ia pranuar kërkesën sepse është kushtetuta që në që e një. Megjithatë, unë do doja, do vazhdoja të isha kritik thash ndaj të gjithë asaj shfaqjes agresive, sepse duam apo s'duam, kjo na rikthen gjithnjë apo na kujton që jemi një vend me demokraci hibride, jemi një vend me politikë agresive, me bëj politikë të vazhdimisht të rrituar, e gatshme për të kacafytur, për të lëritur. Ai ka gjithë dorë, thotë mia, do ju skeni si diesi sot, kjo problemi. Ajo që të përforcohet nga dita në ditë, është që këtu kjo shtres politike, kjo kast politike, ka arritur në pikën e fundit, edhe pse ne gjithmonë themi që kjo është fundi, po duke se këtu as fundi nuk ka fund, dhe ka nevoj për një gjithë për të përmbysur, sepse është gati e pamundur që edhe pas kaq kohësh, dhe ju thatë me shumë të drejtë, në 2023-in, të shikojmë sërish të njëjtat skena, dhe mbi gjitha nga të njëjtat aktor. Dhe ky është problemi tjetër. Që nuk di dhe për çfarë ka ndodhur, ajo që mbetet ende pikpyetje për të parë është se si do të vijoj, pasi opozita këtë e quan aksion politik, unë thash edhe një herë i mbështes kërkesat opozitës për komisionet i morë, pasi është një nga mënyrat e saj për të bërë opozitë dhe për të kontroluar, për të monitoruar qeverisjen, por nuk di nëse është kjo rruga. Mm-hmm. Romeo, nuk është herë e parë që në Shqipëri ngrihen komisionet hetimore dhe kam përshtypjen se sa do të ishin ngritë të tilla nuk do prodhonin ndonjë gjë. Mentori shpjegoi shumë qetë dhe shumë qartë. Tani problemi është po them si definicion. S'kemi kërkuar as tiki dhe Rama apo shteti, as tiki qeveria, absolutisht jo. Vazhdoni me qeverisni. Po na jepet të çana takon me zotërisë, po të kërkojmë asgjë. Çish na jep kushtetuta e rregullore, thotë një e kërkesa 1/5 të deputetëve për ngritjen e një komisioni hetimor me një objekt të caktuar, automatikisht është vendimi i gjykatës që thotë ngrit komisioni hetimor. Ne nuk kemi çmej që çdo ditë themi komisioni hetimor. Nuk është ngrem për çdo projekt ligj, për çdo gjë. Por aty ku dyshojmë, ku janë gjëra siç që rastin senatorëve që bën komisionin dhe që ato pikërisht këtu e ka gjithë problemin sepse doli publikisht debati, dolën petat e lakrorit, doli plasi llumi, plasi era, gjithë gjëra të pasaj morën gjithë ngjarjet që përfundu pastaj, ke parasysh, arrestimet e gjitha gjërat tjera, të lutem, nuk kam parë gjykim, mund mos e gjëra. Dy funksione ka komisioni i morë. Një e para që çikoj në përfundim të veprimtarisë komisionit i morë që nëse është kënë një projekt ligj, nëse është kënë një VKM, që të përmirësohet, i rekomandon parlamenti që ky ligj, ky projekt ligj ose ky ligj që është miratuar, qeverisë ka këto të tmeta ku ka gjetur abuzuesit për shembull këtë lloj ndërhyrje dhe duhet ta përmirësojmë. E para dhe e dyta, nëse ka elemente veprës penale, ja përcjell organin procedues. Kaq më kërkojmë ne. Ai thotë jo, ato thonë jo. Jo, po çfarë bëjmë ne? Tani ka i grita duma po them, është bosh veni. Është bosh veni komisioni reformës zgjedhore. Ua, do ta zëvendësojmë. Jo, nuk do të zëvendësosh, ne dim ne. Ç'të të themi ne tani? Romeo, kaq më kaq. Shikon gjithë situatën në parlament, sjelljen e opozitës për të kërkuar ngritjen e komisioneve, nismat ligjore të cilat ata paraqesin përballë mazhorancës. Unë fillimisht konstatoj, duke qenë që kam përballë tani Dashin, dhe më kupton, pasi është personi që ka respektuar gjithë që do të themun tani, problemet etiko-ligjore fillim. Problemet nisin etike dhe pasaj mbaron ligjore. Dashi vjen nga fusha e drejtësisë, ka qenë një prokuror shumë korrekt, domethënë, skrupuloz,
dhe ai e di mirë, dhe përndaj është më i qeti edhe, dhe më i formuar, se politika zbët nga zhullë njërës, do të keshë dhe formimi pak të në lidhe me teorinë e shtetit, funksionim e ti, po kur temi të ndërtojmë shtetë i gjorë, duhet disa njërë. Me Dashin, mund të jemë në ekstrem të një force politikë, unë personalisht, e në kraun tjetër, ne do bisedojmë. Dhe aty parlament ja për biseduar. Jo për grushta e shqenma, se pasta i bie që pas ka pas drejtë Rama, që mori edhe Armando Prengën, edhe Mark Frokun dhe ca tjerë, se këta kur të vinë me grushta e shqenma, së po them për Dashin, për shtem, atëherë duhet t'i kundërvijesh, por ku do shkojmë me këtë rrugë, të më thamë. E dyta, unë shoh dhe shkaqet, pasaj do kaloj tek motivi. Shkaqet janë pak a shumë ato që thotë Dashi. Ne nuk kemi ndërtuar demokraci. Dashi ka bërë fjalë 2007, do duhet ta ngritë zëri edhe 2008, kur u bë pazari që u shkel kushtetuta me kodin zgjedhor. Unë një, Salishi 2. Tani nuk e përmendë Dasho, nuk e përmendë shoqërisht tani, po më mirë se s'po ta dyshoj të. Nuk thash për gjë, por si një prillim, thas ke drejtë dhe aty ka filluar. Ne kemi diskutuar bashkë herë tjera dhe para 20 vjetëve. Pra, momenti që u mor peng gjithë sistemi zgjedhor, domethënë, gjithë demokracia, e kam thonë në televizion tjetër sot, e po e them. Të gjitha partitë politike shqiptare janë të jashtëligjshme, sepse në raport me ligjin për partitë politike dhe me kushtetutën, janë të jashtëligjshme se nuk funksionojnë si parti demokratike. Dhe momentin që kryetarëve të partive ja u keni deleguar, po e them se janë vetë në politikë aktive, ja u keni deleguar të fuqi, atëherë prisni t'ju marrin në osh, siç po i marrin në osh. Dhe në krahun tjetër kemi, po flas në PD, me person me cilin unë kam debatuar politikisht pak në dherë momentin që u bë president në 92-shin. Kemi një person që ka qenë të lloji më i keq, ke brezi 2 apo i 3 i komunistave, 23 vjetë, pasaj luti rolin 33 vjetë si pseudo-demokrat. Duke mos afruar as një element dhe vlerë të demokracisë, dhe nuk e njefte. Ne dinim nga po hiknim në të ko, dhe nuk dinim ku po shkonim. Dhe unë mendoj që ka një motiv shumë të pse ndodhi këtë moment. E paralajmëroi Berishën. Me hallin që ka zënë Berishën, e ka zënë Basë edhe Ramën, ka zënë gjithë sistemin. Ky është një sistem. Por Rama është më qytetar dhe e duron. Po e pres dhe në heshtje atë fatin tim. Ose e ka akoma në distancë, ka brenda partisë, jo brenda familjes. Po është tregu pak më i kujdesshëm. Edhe në qoftë se ka bërë prona, si ka vënë në emër të familjarëve, siç i vuri ky, dhëndrin e morim qapot, shohim të tjerë tani. Se dhe qunin dhe mërëm qafë me gërdecin, nuk do mbëllet gërdecin e shu, është korupcion të gërdecin, pasaj kemi tragedin. Tragedia është pasioni, është pasuës një korupcioni, është pasoj një korupcioni. Unë mendoj që halli që ka Berisha, që nuk e ka fare me Shqiprin, dhe për i bje Shqipris, nuk e ka fare me pësën, se nga vitet 2013 që ka arë përse dhe tani, e ka shtuar pasurin, bëja gi mirë, si ka qenë pushtet. Nga 2017, sidomos, qëta do Berisha, pëse të plasi Berisha? Berisha në i farë mënyre do të gjithmonë tjetë në pjesë në pushtet. Ka qënë? Pushtetin ekonomik. A i të regojë që erë në pushtet për të vjedhë. Dhe në kraun tjetër e ka me Amerikën. A i është një person i cili përfajson një rëzik për sigurin komptarë Amerikane. Ne në ka bërë qafej. Dhe të një, s'ka që bëngu marit, bje sa marit, po i të regojë në Amerikës, kjo u të destabilizoj, të përsh interesat, lidhe me ata që është lidhë, si shka Krushqin, etj, lidhe tjera, me lindin e me gjithë kundërshtarët e Amerikës, se ai e di fundin e tij dhe është një person që s'do ta pranojë fundin e tij. Nuk ka një lloj digniteti, burrnie ta pranojë. Ora unë bëra të gabim, më mori përpara kjo lakmia ime, se lakmia të më përpara. Lakmia për pushtet e para, ti u mbet gjithë ekuilibrin. Pra i u mbet parimet ata të tikër ligjor që them unë. Dhe i kemi në këtë ditë që ai nuk ka shpresë, dhe në konvështrimin tuaj po tërheq opozitën drejt hallit personal. Po çka ka, derisa ai ka marrë të fuqi që në vitin 2008, ai e komandon ai e mbron njerëzit domethënë në partitë vet. Bëri me Tretan Sheun. Ishte president, e vuri atje Tretan Sheun. E hoqi. Kishte vënë Ecelami përpara. E hoqi. Kthehet nga president. E hoqi prisë katër orë prapë Tretan Sheun. Ai e ka domethënë bumerang edhe preta të PD-n si do vet ai. Ai kshu ka bërë dhe me Shqipërinë, kshu ka bërë dhe me sistemin drejtësisë. Tani çdo fillim ka i fund. Ka ardh fundi i tij kontrolloj sistemin drejtësisë, po ky është fundi patjetër, por ne po e shohim. Dhe për ne jemi të qetë dhe jemi të qetë se të tjera. Dhe po themi, zotëri, shkon nga shkon, bëj lëmsh për atë parlamentin, se meritoj dhe parlamentin të bësh lëmsh ti, po ti do shkosh aty ke spaku. Se nuk shkon ke spaku?
skërmitat më ke spaku. Ka thonë lloj çuditësh për spaku. Ky është ai spaku që u mor me pjesën e PS-s. Ky është ai spaku që po merr tani me Berishën. Pra, është i mirë ky spaku kur i bie Ramës, është i keq kur i bie Berishës. Tani mendoj, të jemi të qetë, ta shohim. Nuk ka themi krim ose nuk ka shkelje etike, shkelje ligjit pa motiv. Dashi e di shumë mirë që ku ka hetuar krime ka parë motivin. Pa motiv nuk ka krim, i bitje të aksident. Pastaj, kjo nuk ishte aksidentale, e paraemëruar si dhun, dhe kjo e ka ngel Berishës. Mendon që shqiptarët do vriten për kullat e Jamarbrit, edhe për qefet e Shkëlqenit. Të shohim, tu do jemi, tu do shohim. E gërt. Tani që është ngjarje turpshme, është turpshme, sepse ishte edhe një orar që fëmijët janë në shtëpi, janë përpara televizorit. Fëmijët që asë kanë parë në edhe... Shqipërinë dollë. Jo, dakord, dakord, po pse ta shihnin edhe këtë e kam fjalën. Domethënë mund kurseshe. Dhe jam i bindur që kur pyesin prindrit që o ba, o ma, pse zihen ato xhaxhet atje, përgjigja nuk është komisioni hetimor. Përgjigja është të keqen babi e shefat gjyshin aty, Sali Berishën pra, po, a i ka i sikletë të mathë. Dhe për shkak të ati sikletit të mathë, bashk me psatin, digjet dhe i njomi, që është Dashi. E ki gabim. Pra në qofë se Dashi dhe disa të tjerë si Dashi janë të vërtet në atë që thonë, dhe në gjithë filozofinë politike që ai Dash, më falë që po drejtohem me ti, Dasha, që e bëri në hyrje të emisionit gjitha të filozofinë politike që bëri një panoram shumë të mirë, ku jemi. Se jemi këtu, ku jemi. Exakt. Dhe sot që flasim, unë ja kuptoj gjithë atë mlefin që ka Dashi, që ore pse këtë drejtë vëndi nuk po bëhet. Mirë po Dashi, e di, po nuk mund të thotë, sepse nuk mund të bëjë sot opozitë me Saliu, se ka opozitën me Ramën, jo, ta kam pa të përshurë. Dashi e di që të keqen e ka aty. Dhe qëfar për ndodhë, është që a i zotria, Sali Berisha, është thjesht në hetim. është një deputet, një shkryministë në hetim. As i pandehur, as i akuzuar, as i burgosur, as gjëfare. është në hetim, dhe si gjithë tjerët, a i duhet hetohet. Mirë po a i ka zjedhur, dhe ditën e parë besoj kolegët edhe Dashi gjithë e kemi gjuar, kur u pyet, do e përzihesh partinë demokratike në luftën tënde? Po. Ndryshe nga koha kur u shpallën grata që tha jo, unë do bëj betejën time në Paris, po? Që e bëri dhe atë, tha kjo nuk është beteja ime, kjo është beteja jonë, këtu kemi diktaturë, po mbëhet gjyq politik dhe gjithë bashkë do shkojmë atje. Tani, çfarë ndodh? Njerëzit si Dashi, cilët i bëjnë realisht opozitë i Ramës, duket sikur janë në vathën e Sali Berishës. Janë në basenin e tij. Dhe ai luan me faktin që Dashi është opozitar ndaj Ramës dhe lë të kuptohet që edhe Dashi është, më thonë, një ushtar i Sali Berishës. Beteja pranverë nuk është në atë parlament sot që flasim, edhe gazi i parë i Podeshte, që del dhe bën sot avokatin e Sali Berishës, del e bën gazi. Pritet dalë flamuri dhe del gazi. Më ka habit. Domethënë, akuzohesh Saliu për një kull 64 kate, prisja të dilte flamuri, dilte gazi dhe e mbronte. Gazi që thotë, unë jam me Saliun vetëm për opozitarizmin, jo për gjë tjetër. Në këtë kuptim, mund të jetë Dashi dhe 2-3 tjerë që mund ta kenë të vërtetën me vete që orën e dua të bëjmë opozitë. Po janë në duar të gabuara dhe nuk keni nga shkoni. Ju ka kap doktori dhe po ju përdor për palët e veta. Dhe s'ka një gjë të keqe, doktori po bën atë që duhet bëjë çdo njeri që është në siklet. Do më gjosh argumentin? Pa tjetër. Edhe të gjoje si që them nga goja dhe jo që kam diçka më rapë për të fshirë. Jo, jo, e kemi provuar, kemi që dhe e tjetër nuk ta marrë për... E kam da me njën, jam apo si jam mas 2 vitesh, për dhe ditën që t'jem, do t'jem i vërtet, me moral dhe me faqe. Po, po, jenë ndër faktët koherent, numrojnë me gishtat e njërës dorë, dash. Pytja vetës që kam bërë. Unë e besoj të është që... Pytja vetës që bëjë, ore, do të bëjë opozitë, po më do të bëjë.
Tani, Sali Berisha ka gjunave të veta, që jemi qartë. Unë nuk e njoh Sali Berisha. Mos e thuaj kështu. Ta mbaroj. Më fal, se po e vim. Ka gjunave të veta, po diskutojmë. Mos e bëj se e bëj kështu. Sali Berisha. Jo, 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 Sali Berisha është vetë problem. Jo, më ngjoj me kujdes. Është vetë problem. Jo, dashë po i kujdes edhe juaj më. Berisha, pa diskutim, po ta mbaroj, po ta mbaroj. Ta mbaroj. Ai është pengesa për po ta mbaroj. Shqiptar po i ndan nga nga një jetë normale. Ja, po them unë. Kalon atë fundin. Sali Berisha? Jo, nuk është. Jo, është zgjidhja e opozitës Sali Berisha. Është ardhmja e opozitës. Jo. Jo, pra. Ta gjoj më gjoj më gjoj. Dakor. Mirë, nuk është zgjidhja. Po. Po a ka zgjidhje pa te? Nuk ka. Si ka ka zgjidhje pa te? Po nuk ka, po pritem ta mbarojmë për çetimin, po. Po ngjoni njëri i cili po thot nuk pa lavdëron në burr. Po thot që nuk është zgjidhja, nuk është ardhmja Sali Berisha në burr. Më ngjoj me kujdes. Jo, zbot kryeministës ka nuk jep shpresë. Po dhe pa atë nuk bëhet. Ja, mi dakor, dakor. Se nuk bëhet. Po i ka pra ca njerëz që kanë. Ka mbështetje. Po i ka pra. Tani ju më thoni mu tani, ti myll gojën, gjë të tjera, flem gjë gjum, tani edhe Ramën të vazhdoj pushtet, por nuk jam në rrugë, u lutem, ta mbaroj. U them, ti zotëri nuk je zgjidhja, 1 2 3 4 5 gjëra, do luftojmë brenda vetë vetëson për demokracinë dhe për tërheqjen e data, dhe për largimin e tat, dhe për rikuperimin e gjithë forcave opozitare, dhe mënyrën e organizimit të opozitës, dhe qasje e re me qytetarët, dhe ofertë re me qytetarët. Ju ka marrë përpara gjithë mo. Po jo më burr dhe shikoj. Ju ka marrë përpara. Po të lutem të bëni më sikur kështu. Jo mirë, mirë, dakord. Nëse ne do të shohim gjërat vetëm barazi kështu atëherë i bie. Tani shtrojmë tjetër magjenje. Ore, edhe nga pikpamje biologjike e moshës, ose s'kam pse të thotë edhe unë të bëj 80 vjeç në ajo 80 vjeç. Ore, e keqja ti veni. Është ai që po themi mfale, nuk përdor termin se s'dumë më përdor. Por da kamaru, po flesim kështu pa pa për çdo gjërën, apo këtu tjetër gjithë të tjerë që po na rrugë gjithçka. Te këtu është problemi u vajtë. Ka janë të tjerë të keq. Të lutem, vajt lutem, lutem. Do të bëjmë bashkë tani. Tani jemi ca aty brenda. Ju lutem, lutem. Mund me këtë? Të lutem për burr me gjë. Jemi ca aty brenda. Ju thoni, hikni ju, mund të gojën se keni atë. Jo, jo. Na lini. Kush është ato? Jo, jo, jo. Po jo, më kishë marrë dorë. Se ti ndërton, mfal, vetë. Nëse u gjë, nëse u gjë kolekte mi. Bardh dhe gjithë tjerë do thoshin që po. Dash, dash. Sali Berisha është burri më i mirë. Më i drejtë. Opozitari më i mirë. Nëse po themi shumë më është e keqja, për të mos i marrë. Po të lutem pra, ne këtë po themi. Edi Rama është e keq. Një sekond. Për të mundur këtë të keqen, një sekond pra. Për të mundur këtë të keqen, duhet që ti të ndërtosh, prit pra, frym, skuadër, do ndërtojmë pra. Prit pra. Po i ka ai ca burri, ai burri shumë mjes bravo, po ka për të tu që ka shumë mjes që ti jo bash se ke ka 2 vjet që kemi keni lloj një herë, momentin që keni atë ka që tërheq karrocën. Nuk nxjerr më më. Dëgjoj një herë tjetër. Është një tren, një lokomotiv që i ka marrë çmyri, jo, po dash. E patën bukuroshin 8 vjet. Po prisni tërheqje ai. E patën bukuroshin 8 vjet. E kemi suportuar, e kemi ndihmuar, e kemi gjithë gjëra. Po, erdhi puna. Nga ky e pa. Ai i ishte shifa. Ai tani i ishte. I kem shifet valla. Ai ishte parlament. Zvjet bëj debat. Zvjet bëj opozit. Se jeni bindur tit pra. Po jo, pse mi bind pra. Se fliste patozni kur fliste Oldashi, Ramet pas, kur fliste tjetri, ju e mbyllnit. Kur i dhuroi partinë ty. Tani, do ti ja ta them. Un njeriu që kam thonë me 2019 se ka. Pa nuk po, se vetëm të mos kesh kuptuar diçka. Po jepa prit prit prit. Nuk është bonë analizë. Jo dashja, po flasim për partinë demokratike. Po jepa analizë me çaste kritike. Se nuk do bëjmë biografinë tonë, ti je në rregull, po me çaste kritike, siç mori Romea, siç mori Oni si 1 prill 2008-s. Pam. Është një çast thelpsor, ë, themelor shumë që bërë diferencë për politikën të sigurisht në një para. Ti merr djegën e mandateve, merr mos pjesëmarrje të dorë. Do të atë të keqen e madhe vetëm dash sula. Kjo është pyetja. Prit pra prit, prit, prit. Po jo pra dash se mund do. Dhe jo, je i ri, shumë më i ri se mua. Edhe unë kushtoja, jo kur merrte gjyshin me vetë, gjithmonë e arën, nuk e mbarojtë dot prit 5 minuta arën. Do të 2 orë, 2 ditë, 3 ditë, edhe muri më ushem. Do të çikë, edhe për një me parimin, lutem. Jo me parimin, ti ke gjyshe për ditë. Mendoj se keqja vetëm Berisha apo dhe si apo dhe si edhe majorat. Ku do doja të di. Jemi si më ashtu atë. Unë bëj pjesë ke njerëzit që ka qenë dhe vazhdon të jetë rregullisht kritik ndaj zotit Berisha. Nuk di nëse të kia që ka bërë, i ka patur strategji, apo kanë qenë pjesë e gabimeve të një njeriu në drejtim. Me gjitha të, unë mendoj në mënyrë absolute që Sali Berisha nuk është e ardhme e demokracisë, Sali Berisha nuk ka asnjë lloj perspektive për të ardhur në pushtet dhe për të çuar Partinë Demokratike në pushtet, dhe unë e quaj një kapitull të mbyllur. Por, tu nuk po flasim për
rëndësinë historike të Sali Berishës, nëse meriton një shtator apo meriton një grop. Atë mund të vlerësohet çik më vonë. Ne sot po diskutojmë për atë që kemi në arenën politike. Berisha ka të gjitha ato kusuret e veta dhe shpresoj që drejtësia të jetë mjaftueshëm e shpejt për t'i dëshmuar shqiptarve nëse realisht ai është implikuar në ato të pakta për të cilat akuzohet. Por mendoj që i gjithë problemi nuk rrotullohet aty rreth zotit Berisha, sepse nëse opozita kërkon një komision hetimor, unë mendoj që këtu nuk ka të bëjë me faktin është apo s'është Sali Berisha i inkriminuar. Ka një çështje X për cilën flitet publikisht, që është një koncension spitalor. Falo, mentor, se nuk doja t'i hyja kësaj. Vetëm për të jap një argument. A e di ti që ligjin për komisionet hetimore që ka Shqipëria nuk e ka asnjë vend evropian? E di këtë apo jo? A e di pse nuk e ka? Sepse është duplikim i SPAK. Është një idiotësi dhe unë nga ju kam dëgjuar nga ti që komisionet hetimore kam dëgjuar nga ti, edhe nga kolegët që më mësoi nga ju. Unë mund të bie. Kam dëgjuar që komisionet hetimore këtu tani 30 vjet kanë prodhuar la. Po kjo s'do të thotë mos u hajmë. Unë kam po në kuptimin që çfarë produkti marrin shqiptarët nga kjo retorikë politike në këtë televizion që aty kur politika ka dashur që komisionet hetimore të shndrojë thjesht në shfaqje politike, i ka shndruar dhe nuk kanë prodhuar rezultat, sepse në fund kanë përfunduar me dy raporte, njëri një respal, tjetër një respal, por ka një komision që prodhoi lënd të parë që i vlejti drejtësisë, ai për inceneratorët. Tani, nëse komisionet dublojnë punën e prokurorisë, fare mirë, parlamenti i ka mundësit, e shfuqizon dhe nuk do ketë një aktivitet të tillë parlamentar. Në këto kushte, përderisa ligji e një, atëhere opozita çfarë po bën? Opozita ka shndruar në kaos të. Dhe nesër, mentor, më fal, pyetja është realisht, sinqerisht fare. Ti beson vërtet që ata rrihen për komisionet apo për Saliun? Tani këtu të dalë. Tani këtu të dalë. Do të jo, dashje, ta mbaroj. Jo, po ti ke pyetje të tjera. Ke përgjigje të tënde ti. Ta bëj pyetje ty. Jemi ne. Të lutem, vetëm dashjen e përjashtojmë. Jo. 3 sekonda. Tani mi thon Sali Berishës, më fal. Flamuri rrifët vetëm për gjamër burë, gjamër për besamër burë, se s'dime rrejt. Do flamurin se nuk ka falë. Nuk di me rrejt për temër burë, me gjamër burë, se s'dime rrejt, i kemi thonë Sali Berishës. Mosu përzi fare në këtë që ka për bëjmë ne dhe që do bëjmë ne. Pa e bëjmë thjesht për komisar. Me beso për burë, qa beja do të bëjmë për burë njëri se po të nga sigur jemi të avolim për burë, beso për burë dhe. E pjesë e një përri që ku ishë ti? Jo, ta ki kishë, jo, i tam ne. A ishë në Facebook dhe a i sose. Jo, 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 këto që i ditë më para, jo, në fusë të fjallën prona. Me beso më burë, jo, u letë bëjt që dojë me pjesën e vetë. Po të thëmë prapë. Flasim për opozitarismin. Unë nuk jam, nuk jam tek grupi i dashit. Apo e ka thonë se ta të mbaroj inventorit. Vetëm 20 sekonda. Ja, ja. Ti inicioj të tjë. Jo, inicimin, flasë për ke parlamenti. Ditën e sotme, po atë ditën e sotme. Jo, inicimin, jo, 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 një minutë, një minutë. Ta mbaroj inventorit, se më nërprem. Unë kam qenë një emision sot. Edhe më pyte vërtet, pyetja që më bëhet drejt vërtet, çfarë do vazhdoni? Thash, nëse majoranca nuk do të ketë reflektuar, siç reflektoi me rastin e preshtimit të deputetëve që me të vërtetë na dha drejtë, se na ta kondër mor sipas rregullores, jo se na dha se na toleruan. Dhe komisionet e morë, dhe komisioni i reformës zgjedhore do kenë predispozicioni dhe të hapim dritë këshille për të diskutuar që ne të rregullojmë këto gjëra, ne nuk kemi çmendet, bëjmë debate. S'kemi kërkuar as ti gjeri Rama në pushteti, as qeveria, as po themi, na rregullojnë këto dy gjëra, hajtë merremi vetëm këto dy gjëra. Kaq më kërkojmë ne. Mendoj se ta përfundojmë këtë problem. Nuk kam pikën e dyshimit që Berisha do ta angazhoj dhe do ta shfrytëzoj energjinë e Partisë Demokratike në shërbim apo në luftën edhe kundër çështjes apo në shërbim të çështjes që ka hapur prokuroria. Por ka një mënyrë për t'ia hequr këtë ngarkesë politike të gjithë kësaj situate. Jepja. Jepja komisioni.
Atëherë provo. Nëse këta do të gjithën prapë të shkatrojnë foltoren, atëherë ti kupton që s'kan arsye komisioni, por kanë arsye prokurorie. Po i vinë ndim Berishës, po i vinë ndim Berishës duke rishqyer këtë debat. Në këtë rast, nëse Berisha do që situatën në parlament ta ketë vazhdimisht të ndezur që të mos merret njëri me çështën e tij, po të merren me atë që ndodh në parlament, atëherë janë duke i shërbyer. Jo, më fal, vetëm për në vërtet merren me atë që ndodh në parlament. Po gjithë e lidhin dhe perceptimi është që ndodh në parlament për shkak të asaj që po ndodh padyshim në fjalë, ta mbyll argumentin. Nuk e dishim ne këtë ditë për Sali Berishën vendim që ishte filluar këtu ime. Ishte pak parë. Kemi vënë përpara në vllajtë. Vetëm ti nuk e pas këtë ditë. Jo, nuk e dim. Publikisht nuk e dim. Po nuk e dishim tani. Tani por gjithë paftitet për këtë, për këtë, për këtë, për për gjithë janë vërteta. Po mirë, po mirë. Kur të dalin? Jo, po çitarish. Nëse nuk keni akuzë zyrtarisht, nuk e dim. Po ne kemi një muaj që kemi filluar të debat. Dakor, dakor, dakor. Një muaj kemi. Komisioni parë ti mor, jo se po ka marr pjesë vet. Ka qenë komisioni që i thonë balla për privatizimin e privatizimit të OSSH-s nga Çezi. Unë nis në fillim vitit 2016, në nëndor kam dëshmu vetë parlament, dhe po prisim që Berisha me gjithë birën e vetë shkonte atje. Ka pas një nonsens, se si që funksionon kodi procedurës penale, kur ke për balle personale, duhet pa tjetër, në ato dy seancat, mos ishte balla për Ulsimaja për shumë, por, zotërin, vetë për mos shku në të komision, që aji mos dite me produkt, në informacionet e mija, me parat që kanë vjetë vetë nga Çezi, kur kanë pas në administrim, dherë vitën 2013, në binë qadrën atje, shkoj familia Berisha dhe ndër e qonë, futën delet në qadrën atje, dhe i lanë atje në qadrën, në fillim vitit 2017, me mujë. Dheri sa bëri marveshje bashë? Për i da për të mbërë. Atërë thash, me që ka pas dhe unë të presione për të të reqë nga qëndërimit e mija, atër e rëtash do t'i shkëm dërin fund, e kam bërë në 31 mars, e kam bërë vetë kalëzimin, e qëndisa, me qëtësi, me dashuri, e qovëm si pas porësis të Ilir Metës, e qovëm në prokuri përgjithshme, atër e këta më mbrapa të dojnë, mas 20 ditësh, detyrohet dhe parlamenti, edhe vetë me ta e firmosë në fund raportin e tyre, pra u bënd dy kalëzime, i pari imi, i dyti, politika ishe konsensus për të mbyllë në shkallë parë dhe shkallë dytë, tani është në apel. Është dosja më e qepur që mund të eksistojë në Shqipëri, se këtu hyri i Berisha duke folë për fakte. Aty nuk e mbanë, të marrë gjithë atë stafin e vetë me cilin vëllit, se ka vjedhur, si shka vjedhur të mënyrë të organizuar, pra të gjithë qeverisin e ti, me akte ligjore, në ligjore, me VKM, me ullzime, me urdhre, dhe më thonë, e ka marrë atë parlamentin osh në fund fare dhe i ka quar gjithë të votojnë, të miratojnë gjoja marveshën me Çezin, dhe do të rëpkisin, a i du të Çezit, qek në kratë jetër tonë në kemi bërë i gojtë pa parë Shqipëri, dhe si që ka bërë atë, ka bërë dhe këtu me privatizimin, pra është i njëta mënyrë, pra ta në dytyrojnë edhe rogat, se me rogat që kemi dhe ne, s'kam punu për ne, po ka punu për kundra nesh, pra ka pas i komision njërë tjetër. Por, unë e kuptoj që komisionet e timore kanë vlerë demagogike në momentin dhe kanë vlerë deri në momentin që ti shkon dhe qon do konkludosh maksimumi me një padi penale dhe orientohen prokurorin për të hapur çështjen. Në momentin që ka filluar çështje prokurori, komisionet e morë është jeshtë retorik politike. Retorik politike. Po, po pse nuk e lejojnë? Pra, duke i andaluar interpelanca, komisionet parlamentare, edhe interpelanca, në fillim fare thoshin për sa kohë vjen nga grupi deputetëve në cilën bën pjesë Sali Berisha, nuk e lejojnë. Mendimi po e ushqejnë. Nuk është se bëjnë për ekonomi. Rumia vetëm një gjë, Rama nuk është papa. Rama është pal. Rama vdes ta shoj doktorin siç e ka parë sot. Pa tjetër më, është palë. Unë mendoj që nuk duhet t'ja lëmë në komisionet. Dhe zakonisht, ku ka një komision, i cili godet për shumë një akt problematik në lidhje me korupcionin për opozitën, duhet jetohet nga opozita për mu. Se ky është qëllimi i komisionit, të gjykoj tjetër, si mund gjykosh vetën ti, nuk mund të jetosh vetën. Le ta bëjmë për të punë janë. Unë s'kam asnjë problemi lidhje me të punë, po them komisionet si ka vepruar. Por, në lidhje me zotrin, unë e kam me zotrin, me dy standarde, jo. Se morën nxorën njerëzit atje, i le atje, po i mbajnë me të ngrota, me pizza, ku ta dijon e tjerë, i nxorën bulevard, i thave ftohtit atje,
me dhe me që ai komision mos zhidhe me produkt. Tani këti e hap barkur për komision. Po vetëm ti, omër. Mirë, po, si do vjojmë më tej aksionin. Shkojmë në lidhjen me Skype, me Idaje Beqirin. Qadra ka pas syë tjera që unë së mbytë për komisionin. Duke se këtë deputatë për të përnë një. Ka pas fatin të një për të përdu. Skype, e kam qikë të vështirë aty, sepse folën shumë edhe debatit i djova e tjera, por nëse kam mundësi, mos më ndërprisni, se kuptojat, shumë pak mund të flasun, se nuk të lënë aty në studio, do më thënë aty, ku është arëmbej më një pari fjallën. Tani me thënë drejten, unë shikoj një loj hipokrizie, hipokrizit të madhe shumë, hipokrizit, do më thënë, edhe totale, këshu, ma dje, është bërë si komptare kjo hipokrizia jonë, si kurse shikoj edhe, një, do më thënë, një konceptim, edhe një parje të gjerave, gjithmonë me atë psikologjinë e strucit. Do më thënë, fut kokën në rrë struci dhe thot asë njeri së më shikon mua, në një kohë që në këtë vend, populli shikon edhe populli reflektor me votën e vete, ka reflektor vazhdimisht, do mos të kote fundit. Pra, sa do që jemi munduar ne ta manipulojmë, sa do që mundohemi me hipokrizi, ti anashkalojmë në gjerat themelore, edhe ti qojmë të dytësore, edhe të justifikojmë pastaja ato dytësore t'i bejmë themelore e tjera, përsëri, do më thënë, shqiptarët kanë ditur edhe ja kanë dhenë goditje, natyre që e meritojnë ta marin goditje. Në këta aspekt, unë them që ne faktikisht sistemin parlamentar të tilë e ndërtuam, do më thënë, e ndërtuam në një mënyrë të tilë që jo kushë, do më thënë, jo të sundoj regulli, jo të sundoj ligji, jo të sundoj logika, jo të sundoj mendja me këtjelt, me ndritur edhe qetësia. Por duhet të sundoj forca, duhet të sundoj dhuna, duhet të sundoj vrasja, edhe në përmjet këtyre, dhe më thënë, në përmjet skenareve të ndryshme, që kanë qenë ajtë të shumë ta në këtë vend, sa s'ka ku të vej me, mjeshtë të skenareve, edhe skenare pa fund, këna kanë sjellë pasoja, ma dje katastrofale, se kemi një popull tërë, kemi një gjakësot, edhe nësajt atyre skenareve që janë organizuar, ne kemi arritur që gjithmonë të mbajmë, do më thënë, jo me institucione dhe jo me gjuhën e ligjit, normalitetin, stabilitetin vend e tjera, por gjithmonë me gjuhën e dhunës dhe të forcës. Ma dje, ne kemi parasysh, po mos të vriteshin 4 dëshmorët e Shkodrës, nuk do ishin bërë zgjedhje tjera pas një viti që të vinte në pushtet Partia Demokratike. Ne, po mos të ishte dhuna, do më thënë, që ishte katastrofale, do më thënë, 96-ës atere, që u gjakose tjera. Nuk do kishin vjedhje të votave tjera. Edhe kjo situatë, pra gjithmonë ka ardhur dhe ne gjera duham t'i marrë me forcë dhe jo me logikë. Kjo ishte pra... Kjo ishte arsyeja pse ishte situata sot e tensionuar në parlament këtë vështrimin tuaj? Jo vetëm kaq, po tani situata në parlament e sot mja, pavarësisht se si po mundohet edhe Dashi, është kolegu im, që do ta justifikojnë pikpamjen që ai ka të vetën dhe ai kështu e vlerëson vetë. Po faktikisht s'ka të drejtë edhe në këtë që thot. Madje nuk ka drejtë edhe zoti Kikia. Që do t'jepi ato, që do t'jepi? Jepi komisionin parlamentar, që me dhenësht, nuk esh me dhenë, zëtri. Po si është, si mund t'a fitosht të drejtën për kryuar një komision parlamentar? Po, është demokraci. Po, në momentin që t'mohojt e drejta për kryuar një komision parlamentar, si zgjidhe? Nëse unë t'mohoj ty këtë të drejt, kam vota, e ta mohoj me vota, se më ka votor. Pra pas 4 vjetësh. Ta mojë ty, jo? Jo, pas 4 vjetash, po me njëherë ty ta ka dhenë ligjit të drejten, edhe thua, kur nuk ta je parlamentin një të drejtë të tjilë, ti me njëherë je institucion, edhe ti si opozit, e qonë me njëherë qeshe një gjukatë kushtetuse, prit përgjigje në gjukatë kushtetuse, kur ajo të totë po, këtë drejt, atëre vazhdojnë puna, po po veprove kështu si shpo vepron, ti nuk ben gjithë tjetër, veç se mbështet atë që nuk e mbështet me njëri në të dojë. Po, Idajet, po kemi 6 muaj Idajet që kemi gjokë, Idajet, lutëm, gjokë Idajet, ka 6 muaj gjukatë kushtetuese që sot, me bjerë imunitetin e Olta Gjaci dhe nuk e qënë, o Idajet,
Pra, jo po vetë, ka 6 muaj gjykatë që Tuzi ka marrë vendim, që thotë nuk jetë ti që ta pengosh sot imuniteti, nuk e cakton ti sot. Po çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë kjo pra, që parlamenti nuk se mos hanë fjalë pisët më, nuk ke vret menjën dhe nuk na është llogarit fare oj dajet. Na shef thjesht numra oj dajet. Edhe çaj dhe do ta zgjidhësh me këto me jo, këto. Jo, do ta zgjidh me. Do ta zgjidhësh me mjetin, po e provove mjetin e gafur. Jo, mjetin është shumë i dajet, jo. Edhe hengre plumë. Jo, edhe Ilir Rama 2009, edhe Ilir Rama ka bë ka bë gremëri, ka bë debat, shumë mirë ka bë. Parlament ka bë komisione ku do. Pa ke gabim, jo po ti ju thoni, rrini aty me ligojin, rrini siguar. Mirë. Ku thoni jo? Gabim me këtë. Mirë. Shkoj. Çfarë bëri? Gjashtë kujtë ka gjykatë shtuese. Ka dhënë vendimin. Dorë të gjashëm të thonë nuk e marrë qytim. Shkojmë në pak reklama dhe rikthemi sërish në pjesën e dytë. Në pjesën e dytë të emisionit për diskutuar përsjedhjen pas parlamentit dhe deklaratat pas përfundimit seancës. Rama ka thënë druri ka dalë nga xheneti, kështu që drurin që po përdor Rama sot me shqiptarët dhe shqiptarët që e vlerësojnë ose ja shesin votën ose ai ju avjet votën le ta zbulojmë, por kur sigurisht kur nuk funksionon logjika, nga njëherë pas e funksionon dhe logjika e forcës. Për mua, Monika Kryemadhi, Arbër Maltezi është i burgosur politik. Sali Berisha është i përndjekur politik. Për mua nuk më shqetë në shpaku. Qërë është i prokuror? Një nën punës. I cili merë, jo, pa shprokuror, pa kushe paguan rogën më nëndotri. E Dirama, unë fletire kanë pasur shumë nga spak dhe këto kanë qënë të lidhura me inqeneratorin e Tiranës, të Fjerit dhe të Elbasanit, të cilat kanë të bëjnë jo vetëm për ato denocime dhe pazit të cilat kanë ngritur unë, që kanë ngritur unë, nuk kam në i problem edhe për çështjet e tjera, edhe për operacionet plastike e presë këtë më krasi spaku dhe jam e gatshme të a... Jo, nuk jam thirrur për të gjë, po shpresoj... Jo, as për çështjen e lobimit. Për kryetarin tuaj të partisë, keni dieni, ka ndonjë fletërie edhe në spak? Po edhe mund të ketë, po çfarë problemi ka? Për çfarë çështje? Për çfarë çështje? Po mund të ketë edhe 200 çështje, moj. Tu çështja është edhe që të sqarojmë fake news se zonja Kosmali. Jo, për neve fletirje nuk ka, e para, por fletirje në spak mund të jenë edhe për dashnorët apo dashnorët e gazetarëve, kështu që mos u shqetësoni. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Romeo. Besoj e ke ndjekur deklaratat e zonjës Kryemadhi ditën e sotme, në emër të fake news-eve ngrihen edhe padi, ka thënë. Ndër të tjera, pas politikës e ka radhën edhe gazetaria, nuk jam thritur në spak as për ndërhyrjet dhe as për çështjen e lobimeve, por nuk ka përjashtuar që mund të ketë një fletërie edhe për Ilir Meta. Si e kemi parë këto deklarata? Edhe ditën e sotme i shprehu shumë i ashpër në raport me zotin Meta. Kush unë? Po. Unë kam kohë, domethënë. Edhe besoj se kam qenë i duruar dhe shumë i qytetëruar, jo i ashpër. Ashpërsia është gjë tjetër. Sot ashtu. Por mendoj që është e shpreha oj du di çfarë them unë çfarë dëgjon ti, domethënë. Çfarë cili është realiteti dhe cilat janë problemet që ngre zonja, domethënë? Kjo është një ironi që do durojmë me disa kohë në shqiptar. Mendoj që edhe këta e kanë vezën aty ku ju dhe më shumë. Bile me, janë më keq se Berisha, ose konkurimi Berisha në hallin që kanë. Edhe gota verës të regon që kanë zjerë tani edhe pam Meta me Petrit Vasilin të regon. Sepse ka që një javë në cilën gjithë oshin ku është Ilir Meta, shëuri Ilir Meta. Po, tani është shëuri. Kalzimet që janë bërë për Meta në spak. Është shëuri të gota e alkoholit, se realiteti nuk kalohet që esëll, i realitet që ka e. Edhe zonja ta di mirë që nuk i kundërshton do të to pa di që kanë gritur lidhe me operacionet edhe ndërhyrje që tha për plastikën. Unë mendoj që është të kaluar situata që ne të referohet i Monikës, nga Monika do mbarë më vetëm qizmet edhe fjallori që ka përdor në bulevard. Dijet që konsekuenca saj lidhe me kauzat që ngre, si që është ajo e teatri, që e latje në mes rrugës, e nuk dijet nga vajti, pa adres. Mendoj që janë të mjetin halë. Shqiptarë për presin të përbalet Berisha dhe Meta fillimisht dhe gjithë tjerë në bastyre të përbalet me drejtësinë, dhe pastaj të kthejmë mbrapsht gjithë pasurit e vjedhura që unë kam bindjen time, Meta është më i vogël, mbase ka disa miliardë euro, po Berisha duhet ketë me 10-ra. Pra do të jenë disa buxhete shteti, të cilat do të mbushen. Ju thoni kështu, unë po them që kështu është e vërteta, domethënë që këta kanë 10-ra miliarda euro të fshehura, ta janë pronar Shqipërisë dhe janë. Po si do t'i kthehen këto nëse janë? Shiko, nëse ne do të vazhdojmë këmbgulje për balljen për drejtësi,
Radhë parta duhet për balë me drejtësin tani. Edhe forca politike të cilët i kanë marrë peng dhe i kanë këthyër në banda për mund, edhe kanë i përreshtim, pa ne flasë me respekt për Dashin që i kanë këtu, se është përreshtim. I kanë këthyër në banda. Por, kur Dashin thot, unë deturojnë bëj kompromis, se i kanë numrat, por gjdo me thonë tani, unë mund të kemë njimi gangse nga brapa, i bje që unë e meritojt jenë parlament, ne po flasim shtetin e së drejtës, po flasim shtet ligjor, të respektojmë etikën dhe edhe ligjet. Si do respektojmë etikën dhe ligjet, kur ne kemi parë para syve tanë se që ka bërë Monika dhe Meta? Nuk e dim dhe nuk e dinë ta vetë se që ka bërë. Tu mbreti ka dalë lakuriq, themi ne. E gjithë klasa politike që në ka drejtuar, ose në ka keq drejtuar edhe shfrytzuar këto 33 vite, ka dalë lakuriq. Janë për turp dhe nuk janë më tani për të marrë edhe ta gjendë dhe frymën tonë. Ne flasim që të bëjmë presionin e duhur dhe t'i hapim sytë njerëzve, e t'i hapim kurajën e duhur komplet të organëve drejtësisë, që t'i marrë këta njerëz, se këta nuk kanë më njerëz mbrapa. Nuk do të dalim më njëri të vritet për plastikat e fytyrës Monikës, për jalën e për të fesat që bëni liri e tjere tjere, e për to bakqishet që jep pushkon të agoset e një nga këto të vetët në përzjedhe e tjere tjere, edhe për kullat e ti dhëndrit të Berishës, edhe për qefet e Shkëlzenit. Nuk do vritë më njerëzi për këto. Këta i gënjen mëndja që po flasin e mërë të poplit. Gjithmonë është abuzuar në mërë të poplit, e kemi thënë aty të gjithë flasin e mërë të poplit, a i rilinë si jonë, edhe këta kanë guximin, pas i kanë bërë të 99 të poplit, flasin e mërë të poplit. Mendoj që Monika nuk ka asiloj vjerë, ga bim kanë bërë që kanë rëgjuar ca minutaje, janë marrë me te, ne do të meremi tani, nëse jeshe gjitha bandë, do të meremi me Berishën, me Metën dhe me gjithë pjesën tjetër që ka abuzuar në PS, që ka filluar bile para këtyre. Ne nuk do të ndahemi kurkujt nga ata që në ka marrë peng jetën tonë. Të paktën, këto janë tre pengesat të cilat ne në bëjnë të fillojmë një jetër e politike, edhe të shqiptarë të provojnë që është një shtetit drejtës, shqiptarë nuk e njojnë. Shqiptarë që nuk e ndalë jashtë, nuk e kuptojnë që është demokracia. Ata që e ndalë jashtë e kuptojnë. Plukert, është një foto që të anëzirim edhe një herë të ludem të prokurorëve të SPAK me ishë ambasadoren Yuri Kim. Ajo që ka bërë sot, po, do e komentojmë dhe se është lajmi është që prokurorët e SPAK, 10 prej tyre janë tani që flasim në Washington. Dhe është një lajmë që ka dalë në media, është i verifikuar, ata nuk bëjnë show dhe spektakl, por janë atje me takime të rëndësishme me FBI-në dhe me takime me punët e jashtë me lethemi në Washington. Është e konfirmuar kjo, kjo si lajmë. Dhe kjo është fotoja, ose kjo është ai realitetit të cilit politika shqiptare, kjo që thuhet, se që do bënë atje pasaj... It me rohët. Jo, po them, fakti që 10 prokurorët me nkrye Dumanin janë sot në Washington, dhe fakti që sot SPAK ka sigurin e plot, jo më si dje nga Berisha apo nga Rama, por nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, janë të merri që i kanë futur, i kanë kalur datën gjithë dhe sot, dhe sot po shohim që ka shkuar deri aty frika sa... Gruaja e Jamar Bërmaltezit, Argita Berisha, Argita Maltezi, pas 30 vitës që ka të atin në politik, për herë par ka dalë një intervist. Pra, po përdoret çdo lloj arme dhe ajo po bën shumë mirë që po delë, nuk po them asgjë që ka bërë një gabim, po bën ka drejtën e saj të mbrohet kështu me radhë. Ndërsa për të kthyer pak te kryemadhi. Kryemadhi sot pranvera ka dhënë disa lajme që ne edhe nga anë e komunikimit, po edhe nga anë e lëvizjeve politike i kuptojmë. Po, sepse kishte disa ditë, që thoshim ku është Monika Kryemadhi, ku është Ilir Meta? Unë kam qënë nga ata që kam thënë që Ilir Meta nuk është Shqipëri dhe po, nuk është fake news. Ilir Meta nuk ka qënë në Shqipëri një javë, në telefonin e ka patur fikur një javë, kjo është fakt. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi ju është refuzuar viza për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk shkojnë dotë. Ju kujtohet e shprehje Ramës me dashtë e kalon oqeanin, me dashtë nuk e kalojnë dot, asë njëri asë tjetë. Dhe fjalet janë që fletarese për Ilir Metën është prerë, por këtë e kam të pa konfirmuar zyrtarisht. Këtë e kam të pa konfirmuar zyrtarisht. Por kam konfirmuar që festat e nëntorit
do jenë me Ilir Metën në bord. Këto janë çfar qarkullon sot në rreth spakut, le të themi. Tani Monika Kryemadhi sot ka dhënë disa mesazhe, disa lajme. Lajmi i parë, koalicion i padiskutueshëm me Sali Berishën. Lajmi i dytë, nuk i njohim institucionet e spak. Lajmi i tretë, nuk e dënon dhe jemi pro dhunës, kur u pyet nëse e dënon dhunën e deputetit demokrat, s'ka si problem, sa në kushtet tila, sa pak është madje. Dhe, a normali është kërë në normale dhe normali është kërë në anormale. Lajmi fundi që ajo dha, pra teksa konfirmonte që do vazhdoj me doktorin luftën kundër spak, lajmi fundit ishte që po, Ilir Meta mund të thirret në spak, pra ata vërtet nuk kanë dorë në spak, por informacionin sigurisht që e kanë. Kur e kemi ne gazetarët, ata e kanë e kanë. Po pse u kthye Ilir Meta në këmbështrimin tuaj? Përsa ko ishte një javë jashtë Shqipërisë me telefonin e fikur? Tani ky është opinion, këto tjera që po thonim ishin fakte, sepse Ilir Meta do të zhvilloj betejë me Sali Berishën kundër drejtësisë së re. Është luftë. Është lufta e tyre jeta vdekje. Se mund të kishin zgjedhur dhe ja marr për Maltezi, apo edhe tjerë mund të kishin zgjedhur për shembull rastin e Ben Ahmetaj. Të arratisëshin. Të arratisëshin dhe bënin betejë nga Facebooku. Ilir Meta nuk e ka traditë të t'i japim hakut, t'i japim Cezarit çfarë tregos. Çfarë Adriatic Club apo? Ilir Meta nuk ka ikur ndonjëherë nga proceset, edhe pse proceset ja ka pas rregulluar doktori 15-0, ha? Po nuk ka ikur ndonjëherë nga proceset. Tani ndoshta duhet presim dhe duhet shohim. Unë ndryshe nga Romeo, unë nuk marr jo guximin, se nuk është punë trimërie, po nuk e marr atë, nuk e kam atë çefin me dal dhe me akuzu. Zotria ka bërë dosje, është kallëzues atje dhe ky akuzon sepse nesër do shkojë të mbroj akuzën që ka bërë. Ndërsa unë nuk akuzoj, unë jam i lumtur vetëm për një gjë. Nesër fëmijët e mi të rriten në një kulturë ku pa ndëshkushmëria dhe pa prekshmëria ka marrë fund si koncept. Deri dje, ne thonim këtu, ky është i paprekshëm, së është i këtit, ky është i paprekshëm, i pandëshkueshëm. Me këtë që po ndodh sot, pa ndëshkushmëria, pa prekshmëria po marrin fund, epoka e re po fillon, dhe unë them që gjithë shka ndodh duhet inkurajuar nga spaku. Të gjitha ta që godasin spakun, edhe kur spaku mund gaboj, gjykata mund gaboj, ne nuk kemi sistem ideal. Mendoj se janë gabim sepse nuk i shërbejnë kulturës që është mbjellur, që duhet të mbjellet nga sot e tutje. Problemi madh thua është ajo kulturë që unë lutem që spaku të mos tërhiqet sepse kam vendosur të jetoj edhe 30 fëmijët në këtë vend. Mos e shumë për asgjë. Mentor. Do ishte fatale. Padyshim që është një lajm i mirë, madje i madh për ne shqiptarët që ishim mësuar të shikonim zyrtarin më të lartë në kryetar komune, tek tuk në ish kryetar bashkie pasi kishte humbur zgjedhjet që mund të përballeshin me drejtësinë. Tre ditë. Apo një prokurori krejtësisht e trëmbur dhe friksuar përballë presionit politik dhe sapo merte guximin dhe ngrinte në një akuzë ndaj zyrtarit të majt, vraponte të kapte edhe një nga djathta për të ruajtur balancën që të mos akuzonin as për këtë as për andej. Është krejtësisht merit e Shteteve të Bashkuara me ngritjen e kësaj strukture dhe jo vetëm, por edhe me mbrojtjen sepse ishte si puna saj foshnjës që sapo u lind dhe do duhej ta hidhej në dobor në atar. Edhe trajnimi në pafund. Ishin ata që krijuan burojen përveç se trajnimit i dhan garancinë. Eksakt. Që pas tyre janë amerikanët, nuk ishte një mbrojtje e cila ishte pas kuindave, por kundrazi. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara vënin gjithçka për të ekspozuar në qëndrimet e tyre pro spakut në mënyrë që të krijohej dhe të forcohej sa më shumë bindja në publik dhe të gjithë njerëzit e prekur që pas çdo vendimi që do marrin këta kanë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara. Dhumbe se që kjo ishte e rëndësishme në vrasjen e frikës dhe marrjen e kuraje, sepse duhet kuptojmë një gjë. Në fund të fundit çfarë janë njerëzit që punojnë në spak? Janë njerëz. Kanë prindër, kanë familje, kanë tafërm, kanë dhe nëse dikush prej nesh mund të bëhet kërcënim për një tafërm, thot ai tjetri, çku sur ka mund tash të paguaj. Exact. Për gjën që bën ti. Për veprimet tona. Në këto kushte
edhe njerëzit që punonin në SPAK janë të shantazhueshëm. Janë të bleshëm, janë prokuroria e krimeve të rënda është përballur me çështje kanë zgjatur nga 7-8 vjet duke i kërcënuar prokurorët me radhë duke dhënë dorëheqje njëri pas tjetrit. Kjo gjë u arrit që të kapërcehet dhe SPAK-u arriti që të krijoj fitoren e parë. Dhe fitoria nuk ishte thjesht hapja një çështje apo arrestimi një zyrtari lart. Fitoria ishte vrasja e një mentaliteti, thyrja e një tabuje që këtu po një ministri shkon dhe hidhen prangat edhe në zyrë, apo një tjetri, një zyrtari të lartë, merret duke ecur në rrugë, në furgon dhe ndron destinacionin. Kjo gjë është thyer dhe kjo është fitoria e madhe që ne po shikojmë sot. Padyshim që në kushtet kur ne kemi 30 vjet që presim një tranzicion që nuk ndalet, një demokraci hibride, korrupsion, raporte që vijnë nga Departamenti i Shtetit që çdo vit thuhet që keqe më keqe, liria këtu bie, liria atje bie, liria ekonomike përkeqësohet më thash, ne do duam që të shikonim një SPAK që kur prokurorit kishte një autobus dhe të kalonte zyrë më zyrë dhe të mblidhte të gjithë këto korruptuarë dhe të çonte në burg, por kjo nuk mund të funksionojë. Duhet tren. Duash tre. Ne s'kemi as hekurut. Dhe shpresoj që edhe SPAK-ut mos jetë tramvajin e Gabo Basha. Po. Kemi dhe biletat. E gjenim vetë, ne i transportonim, ne shtynim kështu vagonin vetëm diltë të mblidhte, po nëse për batut kjo. Mendoj që SPAK-u nuk mund të jetë dhe nuk duhet të jetë. Mbi gjitha nuk mund të mendoj të jetë struktura që do bëj riorganizimin politik të vendit. Ka patur një eksperiencë në Rumani që nuk doli për mirë, ku pati një lloj zelli që nga nevoja për nga kërkesa e qytetarëve për të bërë një ndryshim, filluan të mbështjellin njerëz të cilët publikisht ishin të përfolur për korrupsion, por është ndryshe ta dim që ti je hajdut dhe ndryshe provat që ti je vjedhur. Të faktohet që ti je. Dhe ajo me cilat për përballet sot SPAK-u është pikërisht gjetja e provave, sepse këtu nuk është vjedhur më me bakshish me valigja dhe mund të dali mentori të dëshmoj që i kam dhënë Flogertit 500.000 euro dhe atëherë dëshmia ime vlen si provë. Duhen gjetur dhe ato? Me gjitha. Duhen gjetur dhe lekët? Të gjitha abuzimet janë bërë me maskime ligjore, me justifikime të qarta ku ai që ka bërë veprimet, nuk procedohet sepse ka dhe VKM-ra, ka ligje nga mbrapa që i mbështesin. Nuk është një proces i lehtë. Dhe unë mendoj që për ta thelluar dhe për të shkuar deri tek një shkundje apo tronditje e status quo politik, ajo që ne duam dhe që ne kemi qenë të pafuqishëm si shoqëri ta bëjmë këtë me votë dhe tani presim ta bëj SPAK-u, kjo kërkon SPAK-u. Dhe unë e kam thënë kudo kur më është paraqitur dhe më është dhënë mundësia që SPAK-u duhet mbështetur. Nuk është në mënyrë absolute më e mira kjo që po bën. Por duhet mbështetur sepse është e vetmja shpresë që ne të shikojmë sot jo thjesht dhe vetëm drejtësi, por edhe një lloj shtypje, ulje koke të atyre që kanë shkuar sot në përburgje ca që kanë vjedhur në mënyrë harbute. Dhe gjithkush kur shikon mënyrën se si kanë bërë abuzimet, thua po pse kaq idiot kanë qenë? Jo, s'kan qenë idiot. Thjesht s'kan pas frikë. Mendonin që asgjë nuk do. Mendonin që s'do gjë asgjë. Dhe një, vetëm një fjali pa dashur ti SPAK, se e kam diskutuar me mentorin, sigurisht do ishte dramatike sikur të hynte SPAK dhe të bënte ridizenjimin politik të vendit, sepse do ishte pastaj politik dhe ai. Por SPAK po bën diçka. Prokuror, drejtues policie, pra shtylla shumë të rëndësishme të shtetit që janë të kalbura, po i godet. I kemi parë ne, nga investitor strategjik, deri tek drejtues policie, drejtues prokurorie kështu me radhë. Pra fatmirësisht nuk po shohim një SPAK i cili po vrapon me vrap drejt një akuzë politike. Por po kap segmentet ndryshme të shtetit që janë siguria e këtij vendi, prokuroria, policia, lidhjet me krimin e kështu me radhë, që po i përmbledh gjitha për të vënë për të krijuar një perceptim që këtu mund të investohet sepse do kesh nesër siguri, këtu mund ta çosh, ta lësh fëmijën lirish sepse drejtoret e policisë që janë të
kamufluar me krimin e kështu me radh, po arrestohen e kështu me radh. Pra, po mbjell shpresë në gjitha aspektet, jo vetëm kuptimin politik. Zotë Sula, kështu e shikon? Spakun dhe në këtë vështrimin tuaj do t'i shkoj deri në fund pa ndëshkuar shmërisë? Tani do të falem për modestinë, po pa tepruar, po them që jam ndoshta vetëm politikan që përpara një viti gjysmë, dy vjetësh, kam deklaruar të paktën një viti gjysmë që viti 2022, kam thënë 2023, 2024 do jenë vite të cilët drejtësia Greqik zonin dashë drejtësia do jo të fol tamam ndaj. Po 3 vite drejtësia do bëjë një punë jashtëzakonisht është e vështirë, por një punë mjaft mirë. Domosdoshmë. Kam thënë që politika nuk ka ardhur drejt përmirësimit, por ka ardhur drejt degradimit. Unë nuk jam dakord që ndryshimet politike do të sjellë drejtësia, por mos harrojmë që Shqipëria. Jo, po kështu si po vjen puna, po futen gjithë në burg, ndoshta do vi momenti që të bashkë. Nuk ka, nuk ka as parti as ngjyrë. Po them, po ne jemi si Italia e viteve 80, që u desh ajo ngjarje makabre ku humbi jetën gjykatësi i famshëm dhe Paolo Borsellino, prokurori tjetër, dhe Giovanni Falcone, si gjykatësi i famshëm, që filloi një ndryshim shumë i fortë dhe kundër mafisë. Në 90-të apo të? Në 92-shin. Në 92-shin. Po pra, vitet 80, fund viteve 80, dhe që pati ndryshime të forta në Itali dhe Petino Craxi gjithë e dim që vdiq në ekzil në Tunizi, Giulio Andreotti thuaj se vdiq në dyert e gjykatës, Ramet Pazë, Demichelis, apo Berlusconi së fundi, pra pati ndryshime shumë të forta. Edhe po të shikosh tash, unë nga pat fatin që të kem qenë dhe në prokurinë e përgjithshme dhe në drejtorinë antimafias në atë kohë dhe kemi patur kontakte shumë të forta me antimafian italiane për sa përket grupeve kriminale, por e vërtetë është që ato që tha dhe mentori që para pak kohësh nuk flitej për goditje të stërat larta të nivelit politikës në Shqipëri. Unë nuk do të desha që të filloj me gjëra konkrete, me analizë konkrete, persona konkrete të cilët janë aty dhe po mendon se do të shkoj deri në fund? Dëgjoj. Tani, mos pretendojmë që është 100% çdo gjë në këtë botë që do bëhet ashtu. Po e rëndësishme është që ka një rrugë, një trend pozitiv. Dhe unë jam nga ato politikanët i cilët i kanë dalë në krah spakut, i kanë dalë në krah drejtësisë dhe jo vetëm se ish kolegë që i njoh mjaft mirë, por kam thënë një shprehje që fati i madh tani që Altin do marrin që unë e njoh, fati i madh që është në krye të asaj në krye spakut dhe të jeni të sigurt që nuk ka për të patur kompromis me asnjë një person. Dhe për këtë jam i bindur 1000%. Dhe fati i madh që po tishte për shqiptarët, për politikën shqiptare dhe për shqiptarët, pa të reformë drejtësisë që bëu kurrë. Unë kam patur fati që qenë në prokurinë e përgjithshme, thashë në sistemin drejtësisë, por deri në vitin 2015-2016, gjithë drejtësia asistohej nga Eurojust, nga Eurealis, nga Bashkimi Evropian. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës ka patur vetëm tax force-ën brenda prokurisë, sistemit prokurisë, dhe ajo tax force-a ishte me kompetenca shumë të pakta ose prokuroria krimit të rënda të cilët u krijua dhe prap gjetëm mundësinë me gjithë format për ta penguar, siç ishte kompetenca që kishte prokurori i përgjithshëm, që ishte në atë kohë që vendose hiqte lëvizjen prokuror tjetër që ishin tek krimit të rënda dhe tek tax force-a dhe u pa që nuk shtyhej më. Tani unë nuk do bëj prap analizë them president të cilët merrnin para, në emrim të emëruar gjyqtarët, gjyqtarë, do të thotë ti dim gjitha gjërat, prokuror përgjithshëm për gjëra të tjera, edhe u kriju ajo të thano boll më. Dhe që bëkë reformë të lloj forme, sigurisht që kjo reformë ka pas dhe viktime që themi qartë, dhe pa diskutim që kanë ikë nga sistemi i drejtësisë, mund të përmend në emra unë disa, Anna Kosova, kjo Sevdari, Bendollape, ca të prokurorët tjetë, që i kam njëmë dhe që nuk mund të thush për të korruptuar njërë, se të korruptuar, edhe kanë ikë nga sistemi, sepse ka patur dhe... Ky standartizim dhe është prekuar. Që themi qartë, por në thelb, pasaj rezultati është pozitive që orë u prastrua, sepse gjyqtarë, prokurorë që shkojmë mjes me në që do vjelë sot, që do se do daj, që do zia, si do marrë, si sa do peshoj, sa kilogram lek. Po mërë kjo brënda sistemi drejtësis? Tani, më pretendojmë që gjërat zgjidhen për një muaj, për një vit, për e kam thënë, ndërkombëtarët, se të bashkuarët e Amerikës nuk e kam e ngut, ne e kemi ngut, se ne na ikën ditët, kupton, pa to se kam e ngut. Dhe shqyqy që ka filluar kjo rrugë, edhe pa diskutim. Me gjitha të një loj syrje është bërë, sepse sistemi drejtësis kishtë përfunduar gati-gati në një loj supermarketi, ku mungon të vetëm varja lista qmimeve këtë dera. Drejtësi ka, po është qikë shtrenjë. Ka, për faqë që jetër e gjatë, si e më erisene, të do thosha që një miku, që është një avokat të nderuar, që e njohim, gjithë dhe s'pa e themë emrin,
Se heqim takon më rrugë, thot. Dasho, në gjithë, thot, drejtësi ka, po është pak e shtrejtë. Është pak e shtrejtë. Mirë, Romeo. Ku mendoj pak më ndryshe nga sa thot Dashi. Të paktën jam thelluar gjithsa kohë edhe në doktrinë dhe kemi pas raste që janë bërë me shpejtësi të gjitha ndryshimet. Dhe mendoj që precedenti më i mirë Singapori, i cili ka përdorur dy akte dhe ka qenë aktet edhe të parandalimit korrupsionit. Dhe aktet të konfiskimit, dashur se këtu e kam. Nuk ka pas turqit 500 vjetë atë sundim, në komunizë 50 vjetë. Tani, kanë pas anglezët ato pushtus. Ne, kur t'i gjelë gjukat atë turqit, që janë sot, se janë... Ja, du të them që se ka lënë shqyqërinë aqë mrapa, se është dhe gjë ka efekt shqyqëror. Ne nga lënë mrapa këto, që bëjë si kur bëjmë punën e ka urit, bëjë duvanit rukët dhe anët të ka urit. Këj bëjë si kur në qonë përëndim, këj po shkon, ka shku nga lindja e juje. Tani gjemëte. Ata kanë dy akte. Aktin e parandalimit korupcionit edhe aktin e konfiskimit të produkteve vepres penale që edhe ne kemi më të ligjin për pastrimin e... që themi ligj antimafia, shkurtimisht këtu. Me gjithatë, aty është përdor të mamë autobusi që i thotë mentori. Ka pas dhe 180 vetat arrestuar dhe brenda ditës. Dhe është një nga vëndet i cili pothuaje ka 0 për mbas kaq vitesh korupcionin. Pjesa tjetër, vëndet e perëndimit që ne duam të aspirojmë, se në këtë sistem kemi zgjedhë, që ka perëndimi edhe veriu i Amerikës. Kur nuk kanë institucione, i detojnë traditës. Dhe tradita e tërheq institucionin kur del nga shinat. Ne s'kemi pasur as institucione tilla, as traditë. Dhe për këtë problem, ne jemi qërolepsur kaq kohë, dhe kemi keq kuptuar, dhe kemi thonë tani, edhe mi dorëzuar, se njerëzit tanë nuk e njohin fuqinë. Qoftë fuqinë e fjalës, fuqinë e votës, që deri nuk ka pas vlerë dhe nuk është vlerësuar, edhe fuqi të tjera. Përballja, kjo jetë është provë, është përballje. Tani ky popull po e kupton, duhet të çohet. Por herë tjetër ky popull të mos tolerojë që në gjenezë sjellje të tilla. Ne po ndërtojmë tani, ne kemi një precedent fatkeqësisht negativ, por edhe është mësim. Pra ne do të lejojmë që edhe 30 vjet tjera të marrin tani ca persona që dali me kultin e vetës tyre personalitetit, pra nuk dali me zgjidhjet parimore, dhe zgjidhjet parimore janë tilla që janë ligje, janë programe të tjera. Duhet të ikin këta, po dali ca të tjerë. Jemi ne, po. Jemi ne, thonë, jam unë zgjidhja, dhe sot asgjëj, orë jam unë zgjidhja. Këtë ka thonë, edhe Berisha, këtë ka thonë Meta, këtë ka thonë Nano, këtë ka thonë Rama. Jam unë zgjidhja. Vetëm dhe ishim këtë se regullohet. Po, ata se kuptojnë që nuk e njëtë njeri, nuk arën njeri në dashuri me kryeministrin e Danimarkës, me kryeministrin e Anglisë, me presidentin e... Që janë ta që pasë më që janë zgjidhjet, që janë ta, zotë janë ta? Po, duke se teoria ju në gjithë në popullë. Tani po bëjmë payback. Këta që kishin dorë gjithë fatin e Shqipërisë, edhe në Akatosën e bën këto ditë, ta po vjen dita e për balde, se karma shë mëllë, s'ka ndorë fatin e tyre, dhe që bëjnë dëni, zhjen si qendat i parlament, edhe nuk zhjen për ne, po zhjen për njëri tjetërin. Edhe për privilegjit po humbi dhe të humbi nesër. Zoti Beqiri, ju jeni një nga ata i cili jeni drejtuar disa herë prokuroris me kazim ndaj Ilir Metës. Lutem dhe një herë gjithë për çështjet që Zoti Beqiri i është drejtuar prokuroris. Në kohën kur ju bënit kazimet, mendonit se do të kishte drejtësi dhe besoni që do të ketë drejtësi për çështjet kauzat cilët ju ngrinit? Problemi është që Shqipëria, këtu në këtë pozicion ku është, duke ditur se çfarë interesa strategjike ka Shtetet Bashkuarat Amerikës, dhe duke ditur njëkohësisht që jemi vend që do futemi në Bashkimin Evropian, e kam patur bindje të palëkundur vite më parë që do vi dita që nuk do të ketë pandëshkushëm në këtë vend. Pse? Sepse fatet e Shqipërisë nuk do liheshin me në duart e atyre që e muarën Shqipërinë, e muarën dhe e bën shesh për të bërë për sheshin e tyre, dhe për të përfituar pushtet për vete, për të përfituar berjen e korupcionit të nivelit nga më të lartët që të mbushqin gjepat e tyre, të familjarëve të tyre, të atyre mbështetësve të tyre,
Kështu që isha i bindur në këtë drejtim. Sikurse edhe sot jam i bindur 100% që arrestimi i dhendrit Sali Berishës dhe fillimi i procedimit penal për korrupsion pasiv ndaj ish presidentit vendit dhe ish kryeministrit vendit, arkitektit korrupsionit Shqipëri, arkitektit krimit organizuar në Shqipëri, ati personi që të gjitha llojet e tendereve që janë zhvilluar, e privatizimeve që janë bërë thjesht dhe vetëm për të mbushur në radhë parë ai, familja e tij dhe njerëzit rreth tij, xhepat e tyre, por jo që të pasuroheshin shqiptarët, pra duke e ditur fare mirë një gjë të tillë që nuk do na linin me atë si në këtë rrugë, kam besimin absolut tek SPAK-u që mbrapa ka Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, tek SPAK-u që është i bindur 100% tashmë se e kanë bindur Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nuk kanë para ata t'i japin Shqipërisë dhe shqiptarëve apo Bashkimi Evropian që do na fusi në gjirin e vetë, do na barazoj nivelin jetesës dhe me ato të vendeve të Bashkimit Evropian, duke u lënë ne pasuritë të Sali Berishës, familjes ti, Ilir Metës, Monikës e tjera, miliarda e miliarda dollar që i kanë vjedhur, dhe ata pasajt na investoj neve dhe ka t'i gëzoj. Në asnjë mënyrë, bile, ne jemi shumë, do më thënë, të freskët e kemi atë kur na i tha James Baker atje në sheshin Skënderbej kur erdhi në vitin 91. Mos prisi tha që Amerika të sjelli tha dhe unë të sjell juve tha ato dollarët ato a sjell që të thata këtu tha. Ne u mësojmë si të gjuani peshku tha, jo që që ata ta një faktikisht neve po në mësojnë, po në mësojnë si ta gjuajmë peshku dhe po i gjuajmë mirë ta një ne me këto procesin që kemi hapur dhe që nuk kanë të ndalur. Nuk të ndalur. Shqipëria tashme ka filluar demokracin, Shqipëria republikën e re, e filloi ta ndërtoi me marrjen përgjegjësi penale të Sali Berishës dhe kjo nuk ka fund. Mirë, ka filluar pa ndëshkueshmërinë se për demokraci duket se jemi akoma larg. Po më qenë se jemi te Amerika, mentor të lutem. Gjithë kohës, po. Sekond një deklaratë që bëri sot Monika, të lutem. Po. Të bëri deklaratë fortë ajo, tha që edhe Berlusconi tha ka 435 procese pati të hapur tha e tjera. Po Berlusconi nuk erdhi nga Çepani me çatë mund tyja. Pa brek në ato që nuk shuhe. Edhe të vindet bënde këta miliarda që bëri. Kurse Berlusconi 435. Jo, po që të kanë shumë më shumë. 1.023 afera të rënda korruptive kanë bërë. Ki ka një qakë. Me vila 2 milion euro tani. O, dash. Po nuk thyet e jetë. Po jo mos, s'ka problem të mërë. Shë duhet që u ka nga bëjtë. Mirë, mentor, se flasim, se ne në Shqipëri flasim që gjithë kohës Shtetet e Bashkuara, falenderojmë zotin Beqiri për komentet edhe se kanë të gjatë gjithë kohës në lidhje me Skype. Flasim gjatë gjithë kohës për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ndërkombëtarët dhe në situatën në cilën ishte bërë Shqipëria, kishte përfunduar Shqipëria edhe kultura e pandeshkueshmërisë, tani na duken si ditë të harta ku më në fund po jepet drejtësi. Mund na kthehet ne kjo më vonë në një lloj bumerangu, sepse vërtet ne flasim sot gjatë gjithë kohës për Shtetet e Bashkuara dhe shqyrë që erdhi dita që të flasim për pandëshkueshmëri. Po nuk është se po lulëzon drejtësia dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe atje nëse ndjek zhvillimet ka probleme të jashtëzakonshme sistemi. Ky është problem i madh, pasi ne deri tani një nga dështimet më spektakolare që kemi pas ka qenë ndërtimi i mekanizmave shtetror funksional për te vullnetit të ati që u dhiqte. A i që ka pas në dorë pushtet, për fat keq, deri tani të gjithë, kanë ndikuar për ta korruptuar këtë zinxhirin e strukturave shtetërore. Dhe nuk ka punuar për të krijuar një lloj pavarësie në funksionimin e tyre. Kryeministri Rama dilte edhe
merë të përsi për thoshte, ankohoni të kun dhe jo zgjithun problemin që keni ju me hipotekat. Po të kishin parasysh ato dëgjesat publike që ishin ato që bëshin, dhe dilte njëri i çonte letër, thoshte, unë kam shku, kam bë kërkesë për të marrë certifikatën dhe s'ma japin. Ta rregulloi unë, thoshte ky. Ti do t'i bësh telefon asaj, çfarë problemi ka pse nuk jep certifikatën. Do të pas vi jep certifikatën, do merre. Në fakt, kryeministri zhbënte. Nuk zgjidhet për të zgjidhur hallet e njerëzve në mënyrë të tillë, por zgjidhet për të ngritur strukturat funksionale që ky njeriu mos rrit të vit bëj letër ke kryeministria.al, pastaj ta marrësh ti ta printosh, marrja ajo punojse në telefon atë drejtorin e tjetër, ti të vesh marr sopën e letrës para kameras këtu pastaj. Por ky qytetari shkoi dhe ta zgjidhi problemin e tij ke struktura ku duhet zgjidhur. Parë në këtë këndvështrim, pra mënyra e qeverisjes, efektive apo jo efektive, këtu është e lidhur katërcifrisht me atë që është në krye. Dhe në momentin kur ky ikën, sepse do ikë një ditë kushdo që është në pushtet, nëse kjo ka qenë një gjë e mirë, kjo shembet me ikën e këtij njeriu. Apo nëse ky është i keq, ky i jep atë të keqen, i jep imazhin e keq gjithë kësaj strukture. Në këtë drejtim edhe çështja e prokurorisë. Ne deri tani po flasim për mburojen amerikane, për shtetin amerikane, gjithçka amerikane që është si garanci për funksionimin e SPAK-ut. Dhe kjo është absolutisht e vërtet. Sepse ne kishim një drejtësi e cila ishte pjesë e pazarit politik. Dhe këtu bësh hapur. Këtu bësh hapur pazari, t'jap prokurorin e përgjithshëm, m'jep kryetarin e gjykatës lartë, apo t'jap dy anëtarë gjykatës lartë, m'jep një anëtar gjykatës kushtetuese. Dhe dyheshin, i bënim llogaritën e para se t'jepë vendimi. Dy janë me LSI-n, tre janë me PD-n, katër me PPS-n, pra dyheshin se me kë janë, sepse ishin kaq hapur këto pazaret politike. Në këtë kuptim, i gjithë piramida e drejtësisë ishte në kontroll politik. Dhe gradualisht duke i shërbyer politikës, vet njerëzit e drejtësisë kuptuan që këtë mbështetje mund ta përkthejnë edhe në para. Dhe filloi pasaj mbështet politikën, vidh dhe politika shërben të simburoj. Shko paguaj ke presidenti dhe KLD-ja për t'u emëruar, për t'u transferuar dhe shkoi derisa u kalbna të farfeje sa nuk kishte më kuptim të quhej drejtësi. Sepse arritja deri tek e famshme reformë nuk ishte thjesht presion i ndërkombëtarëve, por ishte nevojë nevoj që zjente dhe vlonte, sepse nuk tek dera e gjykatës dhe prokurorisë mungonte vetëm makina që numëron paratë. Nuk kishte ku shkonte, e vërtet. Dhe pa në këtë këndvështrim unë mendoj një gjë që shpresoj që pasi të mbaroj këtë, unë po e quaj që prokuroria SPAK-u është duke bërë atë prezantimin e parë. Po je premierën e vetë. Dhe pasi të mbaroj premierën dhe pasi të jetë futur në shtratin funksional normal, të mund të shkëputet nga tutela në thojza amerikane, jo thjesht për shkak të mos ndikimit nga një faktor i huaj, por për shkak të nevojës që duhet ketë për vijimësinë e saj në mënyrë të pavarur, që nesër pavarësisht kush është në pushtet, pavarësisht se si janë marrëdhëniet me BE-n, pavarësisht se si janë marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara, SPAK-u të këtë krijuar atë traditën e vetë, atë ajo guacka e fort në të cilën mbulohet drejtësia dhe në të cilën jepet drejtësia vërtet. Por nuk besoj që duhet ta kërkojmë sot këtë. Në këto ende jemi në ta shijojmë një herë këtë që po ndodh. Po, por unë mendoj që qëllimi është i qartë, ne duhet të shkojmë drejt pa mdyshje drejt ndarjes pushteteve. Pra Shqipëria deri tani nuk ka funksionuar me ndarje pushtetesh, ai që ishin krye merr të gjitha, dhe pushteti ndaj me pazar dhe në mënyrë institucionale. Nuk mund të funksionojë asnjë demokraci pa bërë ndarjen e pushteteve, dhe kur drejtësia do të ketë pushtetin e vet, i cili edhe ai kontrollohet nga ligji, dhe të treja pushtetet dhe çdo person në Shqipëri do të mësoj atë që na ka dhënë mësim mbreti Johnny Anglis që në vitin 1215 me Magna Cartën, të gjithë janë të barabartë para ligjit. Aty lindi, dhe çdo një aty lindi, pra pasaj ka filluar Karta e Drejtave. Aty është baza e kësaj Europe dhe kësaj demokracie, dhe çdo njeri ka të drejtën e një procesi të rregull gjyqësor. Dhe nuk kjo do të jetë garancia, nuk është garancia vetëm SPAK-u. Nëse ne do të shkojmë drejt një kushtetute të re, drejt ligjeve të reja, kur të ndahen pushtetet,
ku të hiqet monopoli politik apo oligopoli, se është një grup i cili ka kapur, dhe i cili do të çojë pasaj drejt e heqjes së çdo monopoli tjetër, se kështu ky është korrupsioni, monopolizon gjithë jetën e vendit, të gjitha tregjet, atëherë edhe çmimi do të dihen, edhe liria do të ndihet, edhe drejtësia do vepron pasaj. Edhe naftë do ulet. Sa ty kemi problemi në Romeo. Kjo do ngjelle për të parë kjo pjesa e naftës mirë. Se nafta do ulet pra? Po më edhe tretën rrogat më thasë, kemi po pra. Ka vjes po shohim rritje rroge. Shohim investime, po s'ka rritje rroge. Ç'mu duan investimet mua kur çmimet rriten, rrogat s'rriten? Indeksim ska inflacionin. Mirë, shkojmë në pak reklama dhe rikthehemi në pjesën e fundit të minutave të fundit të emisionit. Ka edhe rrogë për atë. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit, ku sigurisht do të flasim edhe se si do të vijojë edhe aksioni i opozitës në vijim. Janë paralajmëruar disa zhvillime të cilat mund ketë nga protesta, te greva, te një lloj revolte edhe brenda sallës së parlamentit, siç pamë edhe ditën e sotme. Por fillimisht duhet të ndalem në këtë grafik, të cilën kam në pjesën e ledit, e cila na flet për pronat e ushtrisë. Sot në Shqipëri, nëse llogaritin e 361 milion euro pasuri pasuritë ushtrisë, të cilat nëse do të llogariten edhe si sipërfaqe janë gati 0.2% e gjithë sipërfaqes totale të Shqipërisë, që është një pasuri vërtet e konsiderueshme. Por nëse rikthehemi edhe një herë tek çështja e Jamarbër Malltesit edhe Shkëlzen Berishës, zoti Romeu, doja të pyesja pak përse në këndvështrimin tuaj ua na shkalua parlamenti. E di që ka pasur interpretime nga më të ndryshmet nëse duhet apo jo që ishte pyetur parlamenti para apo të kalonte çështja nëpërmjet parlamentit. A mund ta kalonte edhe këtë hallk gjykata, pra që të kalonte edhe përmes parlamentit që mos i jepte Sali Berishës të paktën për këtë çështje? Asnjë argument ku ai mund të mbahej, sepse deri tani e gjithë retorika që Berisha ka mbajtur është që unë nuk e shkel kushtetutën. A mund ta bënin edhe këtë proces për mos i lënë asnjë argument? Tani kushtetutën ai nuk ka pas në një rast që ka e ka respektuar do të thonë. Po flasim gjithmonë për Berishën. Ka thonë jam vetë kushtetutë dhe interesi im është kushtetutë. Ja ka thonë dhe Lulbashës që të gjithë nga i parë ke fundit PD-së të shkojnë në sfel në 2021-shin unë kam vetëm time për mbrojtani. Këta ka thonë Bashës, Basha ka thonë këtyre, këta zunë da kuptojnë, ose mendojnë që duke që Berisha në halë, do t'i api koncesionet tyre, se pasaj kemi të letë e fusin Berishës e tjerë. Ta nuk u di që Berishës do i marrë me vete. Kjo është pjesë tjetër. Unë nuk e di se qëfa ka bërë Spaku, se informacion më shumë më këtë Berisha dhe Meta nga Spaku, po jo unë. Unë nuk e di pse ka bërë kështu, me gjithë unë nga ana juridike nuk shoh që ata kanë shkelur këtë. Nuk ka shkelur. Por kemi një precedent, dy precedente rrezikshëm. Adriatik Llallën, që qa oferën, Turpi, që krye prokurori nuk përballet me drejtësinë. Mos më rëzitë të dashëm, në di që ti e dohet, e, për... Jo, unë që këdu, më. E di, dhe të thëmë me ironi të një. Edhe kemi Arben Ahmetën, një në kryeministër, kjo është prapë Turp, një në kryeministër i cili... Opozita sigën edhe s'ka frikë. Nuk përballet me drejtësinë. Qofte pa drejtësi, ke qënë në kryeministër, drejtuesi një qeveri, drejtuesi lart i kësaj qeverie që ka drejtuar këtë vend dhe ka bashkëtuar me të drejtësi. Ke edhe ti atë kontributin tënd për të drejtësi, aty uri përballur tani. Tani drejtësi për të tjerë edhe jo drejtësi për vete këtu nuk kam. Kjo ka qenë thjesht pandaluse se u shënjem nga afër Berishën e digjë është për te fërka cakut, po të mund të. Ka qenë pandaluse që ky njeri mos ta çaj ferrën, se ku ta gjen Berishën me. Ku do shkonte më në Rustiu në Azerbajxhan? Por shumë mirë nuk ka rëndsi. Ai mund të shkojë edhe nuk e di. Ose në Amerikë non grata, në Britani non grata, në Europë se pret njëri, në Azerbajxhan ka qenë. Do ikte vërtet Sali Berisha mendon? Do ikte Sali Berisha? Jer, do ikte nga mend, pastaj do ikte edhe kështu. Tani u po them për këtë, ata e kanë gjykuar që ky person mund të higi për mendimin tim dhe janë një hap për ta çuar tani. Pra, ti mendon që Berisha as nuk e dinte. Që do ishte ky hap, se po ta dinte do kishte ikur. Që Berisha ka ditë ka ditë se e filloi fikimin si gjithmonë. Pra, në momentin që këta e bëjnë betejën në fushën e drejtësisë, ai e çon betejën ke stabiliteti politik për ta destabilizuar. Pra unë e kuptoj këtë, dhe çdo njeri ditë luajnë këtë mënyrë. Nuk është vetëm Berisha që e kupton këtë. E vetme kartë është destabiliteti politik. Ai këtë lojë bëri edhe me kryeprokurorin. Ku ajo hapi hetimet për 21 janarin, ai pa piktur pik këtë që quajti Silva Conti, i tha lavire bulevardit. Pra Berisha
të bëm pasaj veglën e këtij, veglën e atij, ne gjithë i përkasim dikujt, ne nuk i përkasim Zotit, jemi rob Zotit, ne? Ne nuk i përkasim vetes, nuk përkasim parimeve, po parimet janë vetëm ato që i revërtisin Berishës. Dhe njerëz që i ka mburur kur i ka pasur për interes vet, i ka denigruar më pas. Ky është Berisha. Unë mendoj që nga ana juridike, le thot kushdo, ka vlerë imuniteti deputetit vetëm për arrestimin dhe vetëm për kontrolin banesë. Asa kanë arrestu, presi se dhe bëjnë atë punë, edhe asi ka vajtë njëri kontrol akoma. Kjo është... Ka diçka, më falë, ka diçka. Unë kam komunikuar me jurist, avokat, të çfarë do lloj gjinie dhe feje, por është një gjë që ha debat. Ky interpretimi i neni 73. Pra, ka nga ata që thonë është kufizimi liris, ka nga ata që thonë nuk është, pastaj i referohen nenit 288 kodit procedurës që është motamos si kushtetuta, por është, pra, ha debat. Por unë nuk dua ta shoh fare në këtë çështje, në këtë sferën juridike. Unë dua ta shoh në sferën politike. Sali Berisha është sot, i thot vetës, edhe është për mua, sepse ka më shumë vota se çdo njëri tjetër në opozitë, lider i opozitës. Dhe ndaj këtij zotërie, i cili ka thënë para disa vitesh që un jam gati t'ia heqim çdo lloj imuniteti deputetit, e ka propozuar. E tha edhe para disa vitesh. Po, bravo. Ky zotërie sot ndodhet përpara një fakti që prokuroria po e heton, as nuk po e gjykon, as nuk po e akuzon, po e heton për 1, 2, 3, 4, 5 çështje. Në momentin që e zotëria është i qetë me ndërgjegjen e tij, pse nuk bën aktin politik që t'ja mbylli gojen atij qenit, biriqenit, atij Edi Ramës? Pa i hetimi vazhdo ndërkohë. Jo, prit, i thot, jo, për Demos, s'ka nga i shkon hetimit ai. Ai del dhe thot çfarë thot, por finale çon avokatet atje, se nuk është budallaj. E di që s'bën çka ka me miellin e amerikanit në këtë rast. Po doktori kishte fatin, shansin që dilte dhe thoshte, e di se është puna? Po, unë nuk kam nevoj fare, edhe pse këta e kanë shkel kushtetutën e një 73, unë e dënoj ashtë për dhe jam kundër shkeljes kushtetutës, por unë jam dakord me gjitha masat dhe i hapur për të shkuar që nesën prokurori për të dëshmuar. Jo, a i luan me kartën e parimori dhe thotë unë ai, shkel kushtetutën. A i, e di pse e bën? Dhe këtu kam një lezim. Sali Berisha përdor një, unë kam studiuar për komunikim 5 vjetë, dhe e kam shumë të qartë pasyren qëfar po bën, si po luan. A i për delegjitimuar institucionin, sulmon person. E ka bërë me Fatmir Xhafën, me Ulsi Manjën, me... e bën gjithë politika këtë, në? Nuk e bën vetëm Sali Berisha. E bën edhe Rama nga krahu tjetër kur i leverdis. Dhe çfarë po bën Berisha? Berisha do të delegjitimoj Spakun. Dhe për delegjitimuar Spakun, a i do përdori çdo procedurë, çdo argument, do përdori dhe atë gjuhën skandaloze që lët kuptohet që prokurorja është e dashur e Tauland Ballës. Do i hyj tjerëve dhe në krevat, se është ves, nuk ai del me shpirtin. Ai e ka këtë tani, këtë e ka problem. Ai do bëj gjithçka për të delegjitimuar institucionin, të cilit nuk do që t'i njohi vendimin. Dhe në finale Sali Berisha e di që ka një gjyq juridik, ka edhe një gjyq popullor. Ai po bën një lloj në farë mënyre dy gjyqe paralelisht. Gjyqin e tij, se s'ia ka hap njëri gjyqin. Majoranca s'po merret me të. Duke u mbrojtur dhe gjyqin e Spakut. Sillet si avokat ndaj vetes dhe si prokuror ndaj Spakut duke i akuzuar ata. Dhe gjithën këtë e bën që të fitoj minimalisht ato që ka në dorë. Gjyqin popullor, pra në perceptimin që mua po më bën gjyq politik. Sepse e di që të gjyqi juridik, le të themi, nuk është se do ketë shumë gjë në dorë. Tani shohim sa demokratë janë gati që të marrin atë. Zoti Sula, jeni ju dakord që opozita të ashpërsoj qëndrimin e saj politik pra që të ketë protesta, të cilat janë lajmëruar që në qeshor dhe nuk janë bajtur akoma, edhe pse jemi në fund të tetorit, grev, rezistens, apo ky nuk është momenti? Pyetja e parë. Tani, unë nuk du të zgjatem shumë, e kam thënë qëndrimin tim, duke pat parasysh që edhe nga formimi juristit dhe nga ish prokurorit, unë jam në totalisht i qetë në ndërgjegjen time që drejtësia, që nuk jam as prokuror as gjykatës në këtë moment, po jam politikan, dhe nuk do lejoja kurrë vetes, thash jo për Sali Berishën që kem patë bashkëpunëtor dhe që e kemi,
por edhe për Edi Rama dhe për këtë do tjetër, kush do qofte i person, që të bëjë asë rolin prokurorit dhe asë rolin e gjykatësit, në mënyrë absolute. Unë kam mendimin tim, kam opinionin tim, dhe për mua, kush do person, që sot, sepse do t'jemi qartë, që çdo person, për sa kohë, nuk kemi një vendim formës prerë, prezumot i pafajsisht. Në momentin që ne i themi që ky është dënuar, ka bërë kërkesa, kemi gjykuar ne, i kemi bërë, kemi ngritur akuzën. Po ja bën vetes doktori. Po më dakord. Tani ti thënë një shprehje, mjafton një shprehje. Gjykimi juridik është gjykim juridik i nuk i shpagim dot asnjëri. Pres vendimin e gjykatës. Nga shalapar. Jo, po po them ai çfarë nevoje kishte doktori po ta bëj pyetje o dash. Të lutem. Çfarë nevoje kishte doktori mirë kur arrestoshin kundërshtarët politik që i sulmonte duke bërë prokuror. Po çfarë nevoje kishte mo dash merresh me çështjen e tij ta hapte publikisht që është hera e parë për 33 vite në demokraci që po gjykohet një vendim kolegjal, një VKM apo një vendimarrje një politike. Është ky një precedent i rrezikshëm? Tani, në politikën shqiptare? Nuk do të dua asë për... Jo, nevojshëm. Nevojshëm, për vendimet kolegjale. Unë si shë është tim, merë është i qeverin dhe këto dhe fshe... E ka frenuar kjo qeverin e të anishme? Tani. Shiko, a i që ka bërë, ka vendosur ligjit panishme të trusoj. Edhe me këto ligjit panishme ka përfshirë dhe qeverin dhe parlamentin. Duke menduar që duke shpërndar këto, është pa mundur të përgjigjit. Por ne kemi ligjin për... Tani. Për që është penali lidhur me personat juridikë. Pra, kur kemi vepër, si tajtojnë vepër penale për personat juridik, ata personat e cilët kanë shbërë Shqipërin duke vënë firmën me dëshirë apo dëshirë, si pas intereset dhe komandës, dhe përgjegjen. Oke, po dhe shumë për ta përfunduar. Nuk do bëjë analogji dhe do të përmbledh vetëm me dy fjallë shkurë dhe të ambilë se zduat të zjatëm shumë, se sinqerisht nuk është që është frike, për që është morali që më kam vetë si person dhe këtë sile do kemë për sako do jemë politikë, që t'jemi qartë për këdo. Sali Berisha po akuzohet për një VKM, që ka dhënë një efekt, thuhet për familjarët e tij, po efekti është i gjithpërgjithshëm. Okej? Ka përfituar edhe persona të tjerë. 16. Çfarë ka? 100. Ish pronar të tjerë. Çfarë ka? 1000. 64 ishin ata. 64 po. Dakor pra. Ka rëndsi po, vetëm se i gjetë pronat e ushtrisë me që ne ndodhi pranvera. Të lutem. Vetëm një ka përfituar të pronë. Po nuk po dakor, po okay. Studitrisht. Vetëm ja marr për martesën dhe ta të mos po merren me parimin, nuk po merren me asgjë. Kemë edhe një VKM tjetër, inceneratorët, 17 për 5 minuta. Dhe me emër konkret dhe me njerëz të dënuar me vendim gjykate. S'flas më tepër. Me këtë rrezikon Rama më vonë. Sula, duhet ketë apo jo protesta? Tani, protestat ndoshta mund të marrin ngjyrim për shkak të kësaj situate, por ne protestat nuk i bëjmë as për Sali Berishën, për çështën e Sali Berishës, as për asgjë tjetër, thjesht i qartë për këtë punë dhe unë. Po them edhe një tjetër, ne si opozitë kemi një mision tonë. Misioni jon është që ne të denoncojmë gjithçka çfarë bën kjo mazhorancë dhe për fat mirë kemi bërë të denoncime, ka dhënë efekte, si pikërisht më të gjerë. Se vetëm një pyetje mund të bëj, më falni, po drejtohem me ju nga ty të parë dhe gjithë ne që jemi në panel, në qoftë do mgjeni për gjatë këtyre 10 viteve një denoncim nga një institucion ministror, drejtor, drejtori e qendrore të kësaj qeverie sot, që të ketë denoncuar një rast të vetëm të një pushtetari, të një drejtusi, të një funksionari të kësaj administrate që ta ketë çuar vetëm në prokurori. Zero. Jo, e ke gabim. Lutem. Jo, e ke gabim. E ke gabim ti. Ke lëshë. Falë, ke gabim, o ke task force. Fal. Ke task force te Ministria e Drejtësisë që ka futur drejtora kadastre këtu me radhë burg. Policisë, po. Si të policisë? Policisë burgut, me këtë merret tash. O, zoti Sula, për efekt punë më ka rënë ti kem si lajme. Lutem pra tani. Janë rrobat e kadastrave nga Saranda, nga Rrobispolis Shkodër që i ka bërë kjo të sportë që ka qërë prapa hekurave. Nuk i di, thoton, kanë hëngë darë për me... Dakor, më të, kur i kap drejtësia, po ti kapin këto herë vetë. Ndërësojnë në një vetë, zero. Pra
kjo standardi që kemi në sot. Ani, thejë më herët, kam vetëm një gjithë shkurtër me Dashin. Thatë më herët me drejt që pa Berishën kjo punë zbëhet. Dhe unë jam absolutisht dakord. Flasë për flasë për opozitën. Për opozitën, për opozitën. Për opozitën, për opozitën. Dajë këtë pjesë. Absolutisht për opozitën. Tani drejtësia dhe për punë e vetë më të vazhdoje, e kam për opozita dhe jam pajtohën me ty më zbohet pa doktorin e gjëja, se ka njerëzit nga mbrapa. Tani pyetja është këtu, kur nxirrni ato rrobë në shesh nesër, si do i ndani ata që shkojnë mas këtit pas cilin zbëhen, pra rrobë doktorit që dalin për doktorit, me njerëz që dalin për kauzën tënde të komisionit. Po nuk do të ndajnë, do të bashkojnë njerëz të protestojnë. Nuk do të, nuk do të ndajnë. Mirë. Rama i dënuar të pushtet prapë duket. Ky Qari Ramës tani. Vazhdojnë. Mendoj, kanë nga ata që thonë që në qoftë se vazhdojnë kështu pra që arrestohet Berisha, arrestohet Meta, pastrohet të gjithë klasa politike nga të vjetrit, kush do të vi? Ata Shkodrët, atyra. Ja, ta dëgjojmë që mos krijem. Unë mendoj që s'duhet të tregohemi kaq entuziast për të menduar që kush do vi në 2025-ën. Sepse ende s'ka nikur të vjetrit. Dhe mbi të gjitha sërish edhe nëse ikin këta të vjetrit, u mendoj që ata të rinjtë që do vinë nga e njëjta vath janë i përkasin të njëjtës shkollë. Janë të infektuar. Dhe ne kemi patur drejtues të rinj që kanë qenë nga 25 deri 27 vjeç dhe kur u ka rënë pushteti në dorë e kanë gërryer dhe e kanë abuzuar edhe më keq se mentorët e tyre politik. Pra këtu nuk bëhet fjalë për një gjenerat të re politike që do vi nga të njëjtat skalione politike të partive ekzistuese. Tu ka nevojë për një frymë të re, për një shtres politikanësh që të kenë çik patriotizëm, çik atë dashuri brenda. Thjeshtë ndershëm, por mos jetë me një brum. Vetë të di. Nëse të bëhet thjesht për të ndruar të dietën me të rinj, kemi patur ne sotësisht të rinj që kanë ardhur kanë qarkulluar, kanë patur pushtet në dorë. Kanë ikur. Por duan burra gjapo politikanë. Kanë bërë të njëjtën gjë. Pra duhet një lloj fryme çik më idealiste me njerëz që të kenë ca parime dhe nuk është e lehtë. Po pret Lulzim Basha që të pastrohet politika? Mendon që ka ndonjë shans? Unë besoj që Basha duhet të jetë pjesë e ngarkesës. Ato buzit. Asnjë nga ata që janë sot në skenën politike nuk mendoj që meritojnë të jenë vazhdues në këtë betejë, por që kanë vështirë të hedhë sytë edhe nga kopshtet ku mbillën fidanet e rinj për të parë se kush mund të jetë. E megjithatë, unë besoj që shoqëria i shoshit gjërat. Nëse largohen njerëzit të cilët jo thjesht votohen, por që e kanë okupuar, ky është problemi, e kanë okupuar dhe përmes mekanizmave dhe metastazave që kanë shtrirë, nuk lejojnë që të mbinë të tjerë. Nëse do krijohet liria e nevojshme, unë mendoj që do jetë, koha do t'i prodhoj edhe këto gjeneratat e tjera të reja. E fundit fare shkurtimisht, Argita Berisha, mund t'i ishte pasuese Sali Berishës në kryet Partisë Demokratike, mund t'ja beson dhe Sali Berisha? Mund t'ja beson dhe Berisha, po se besojnë të tjerët, sepse Berisha personalisht një qeliz të kësaj partije kontrolon, pjesën tjetër të deputetve nuk i ka thjesht në bështetës, janë 4-5 aty, po gjithësi nuk do t'ishte atentat politik ndaj asaj pjese të PD-s që ende mund të mbështes. Do ishte mirë dhe do ishim duke folur ndryshe në qofë se këtë që sa po thatë ju për zdojnjën Berisha. Me qofë se kishte dalë ditën e sotme dhe kishte... Po, këtë që sa po thatë ju ta kishte bërë në 2013. Mos e alin dhe Lulzim Bashkë, ka kemi rastën në botë pa fund. Po, ishte... Greqia, është rastë ku... Kanë qenë dinastia Bush... Exakt, po duhet të bëndë në momentin e dur, ta një kërcet. Nuk është qështja... U kam i shtesë, a është dhe kjo non grata si e ati? Po, familjarisht. Dhe ku dhe qështi këtë parti ku Europa dhe Amerikës apërnon? Një, e dyta,
Mosu më rëzit më rëzit më rëzit më rëzit. Ja, embil. Me hape tem tjetër dhe tjetër. E dyta, tentoje. Ka përfundove në rekte. Olli në gjyq, a i tentoj me të birin, fakt. Se po që për ërgitën dështoj, se edhe lullzimi, zjatimi ërgitës ishte. Tani të vazhdojmë, tentoj për të fituar një gjyq me Gaj Larson Amerikë, ta shplante nga problemet e kërtecit, e ta silte birin në kryet për dës. Menuatën time, dështoj, shqyrë që e gjyqin Amerikë i bëjë mirë dhe për dësë, dhe i kishin këtu. Por me atë vullosin në grata, kjo është një diskutim shu post-mortem pësaj, nuk diskutohet më kjo. 30 sekunda këtë da shiko, apo s'ke koment për këtë se do... Qa komentin do mere me këtë da në shi... Në vizit politikë, në gjarët politikë... Se kajtë akord jeme mund të radhe, për si e përna? Jo, sielin në gjarët e cilët... Ajo, nëse një familjar do... është kërësisht normale që të futët dhe të bëjet aktive politike, dhe jo brenda një ditë të sielin e dhe thot kështë... Edhe me notërinit të apojme me të shikojme, dhe... Faleminderit shumë. Lidhje me Monikën e kanë ndërmarrje. Po ta shikojnë ndonjë. Faleminderit shumë që ishën mbrëmjen e sot me Kuovadi, se diçka që një ditë e lloshme por edhe ngarkuar edhe në seancën parlamentare. Mentor Gika, faleminderit që ishën mbrëmjen e sot me Kuovadi. Romeo Kara, faleminderit. Ishit mbrëmjen e sot me në Kuovadi. Flogert Muça, faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju që na keni ndjekur, do takojmë sërish të hënën e ardhshme në orën 21. Ju uroj një javë sa më të mbar. Natën e mirë.